dua të përshëndes shkrimtarin Gzim Loka, patriotin tim. Është kënaqësi, domethënë të jem sot të flas për të. Ju uroj edhe 165 vite të lumtura bashkë me familjen dhe me gjithë njerëzit e dashur të tij. Gëzuar. Poeti, shkrimtari dhe veprimtari i përkushtuar Gzim Loka na ka mbledhur gjithmonë ball për ball e në mënyrë virtuale, me mjetet e teknologjisë së modernitetit, për të përkujtuar të tjerët, heronjt, martirët, rrugën e projektet luriane e jo luriane. Sot do jetë ai vetë personazhi protagonist. Do të flasim për të në përvjetorin e 65 të lindjes së tij. 65 vite plot kurajo e dinjitet, 45 vite karrierë në frontin e ushtrisë dhe të mbrojtjes kombëtare, me miq, me shok, bashkidealist, në një udhtim breslëndës për tek shpirti lirisë dhe progresit, në një komunikim ushtarak, letrar e publicistik, por mbi të gjitha, njerëzor, të ngrohtë dhe uman, me ata që e kanë rrethuar dhe rrethojnë në përditshmërinë e tij, që kur nisi rrugtimin e tij fare i ri, rrugëve të fatit, kanë kaluar 4 dekada e gjysmë dhe ai në çdo hap të jetës së tij, në punë, në familje, në shoqëri, me pror, me varc, me lexues, tani po ballafaqohet me anë të një sër shkrimesh e libra që qarkullojnë në tregun e botimeve shqiptare. Është karakterizuar dhe karakterizohet gjithkund nga guximi intelektual, për t'i thënë të vërtetat siç janë, pa klishe e retushime, edhe ata kur i dhembi shoqërisë dhe e bëjnë ata të bjerë në mendime. Lura ka qenë dhe mbetet kryefjale dhe kryedeviza jetës së tij. Drejt lures ka udhëtuar dhe udhëton me këmbë, me mendje, me shpirt, me projekte, me libra, me gazetën Lura dhe shoqatën Lura Jon, me përkujdesin ndaj shokëve, miqve lurian e jo lurian, me nderime që i përcjell bëmave të partizanëve të thjesht, dëshmorëve, heronjve, martirëve të lirisë. Vjen me librin Lura Perla e Europës, një histori brillante pamjesht të historisë dhe përditshmërisë luriane, që nga vizitat e Qezarit, Teutës e Batos, gjerë tek epoka digitale e celularit dhe internetit. Vjen me apotezë të ngritur me artin e fjalës me një libër memoristik kushtuar ikonës luriane dhe gjithë shqiptarëve, heroi të popullit Gjok Doçi. Vjen me një libër me poem ku në qendër është kreativiteti, bukuria dhe madhështia e lurës së tij. E lurës së dom një kollkaqorrit, fishtës, kadares, agollit, lurës son, kryeperës së Alpeve shqiptare. Vjen me angazhimin e tij për 4 luftra botërore dhe raportet e tyre me Shqipërinë dhe shqiptarët. Me një analist të gjerë, investiguese, shteruese me sharm dhe elegancë shqyrtimi, investigim e konkludimi. Vjen me poezi, publicistika, tregime, reportaje, shkrimi investiguese, libra memoristik. Të gjitha ka në fokus lurën dhe lurianët, historinë dhe përditshmërinë e lurës dhe lurianëve. Lura është edeni, guri sifizian, ëndra dhe bekimi, dashuria dhe malli, dhimbja dhe nostalgjia, përkushtimi dhe shpresa. Në këtë përvjetor lindje ku 65 vite janë shfaqur në horizontin e jetës së tij, i uroj Zotit Gzim Loka dhe 100 vite të tjera për të mirën e tij, familjes së tij, lurës dhe gjithë shqiptarëve. Pema e fjalës. Në baqe kushëtis ka pemë shumë, ka trëndafila, zambake, burzilok, por pema më e bukur lulzon të kun, pema e fjalës që shpirtin më përflak. Është pema që priti gjëmime që nga ret, dhe rrug të mbari dha dashuris, nga fjale bekuar, fjalë mbajtja e vërtet, vjen vetë mirë e bukur i bëhet njerëzis. Në baqe në kushëtis ka pemë shumë, por pema më i bukur lulzon të kun. Pema fruton bële fjallës o burëris, ngalzen e krenon djejt të dashuris. Tundja tjeta, Gzim Loka, kështu përshëndesin lurianët, kështu përshëndetin shqiptarët. Sot në përvjetorin e 65 të ditëlindjes tënde, po ju përcjell juve, lurianëve dhe gjithë armatës së krijuesve urimin më të bukur të zemrës. Stinët e jetës. Ndërohen stinët, ikin një nga një, me diell, me erë, me shi dhe furtun, pran vera fëmiris nuk vjen më as vera e rinis me lule shumë. Vjeshta e burëris, vetë pjekuria,
iku bashk me gjethet dhe me shiun. Po vjen dimri i pleqerisë dhe veriu, fryn me tërsëllëm në kockat e mia. O dimri bardh, o këngë burorishte, si shtot me gas e dhim bë poeti, ku do që shkela kërkova dashurin, dhe në rëmuj kur ja bekhte rëmeti. Një jetë kam kërkuar të vërtetën, të keqes e mirë nuk i thash kur, në djallë kush zvar e qon jetën, më mirë një qast dhe në këmbë si bur. Veprat e mira. Njeriu në jetë gabon e pëson dhe lutet të mos e mposht errësira. Kush përnderin dhe virtytin ron, jeton për të bërë vepra të mira. Jeta nuk është lëndin me trëndafila, por pyll ku rruga humbet në përdrur. Kush jeton për të ndihmuar nevojtarët, rrugën e drejt nuk e humb kur. Njerës, mos lejoni të mposht lakmia, zilia, keqdashja dhe veset e kësaj bote. Ku është dashuria është bekimi e Perëndia, na ndrit me irësi në rrugën mëshirë plote. Nga libri me poezi Ujvar shpirti e autorit Gzim Loka, kemi shkëputur poezin Libri. Sot është kohë e internetit digitalbit, shekulli i atomit kibernetikës, por për mua mbetet magjia e librit, magjia e fletëve kult i memoristikës. Çdo ditë zhytem në botën e shkrimit, shpletoj Balzakun, Tolstojin, Dostojevskin, shkoj e vi vërdall në cep të tundimit, ndjell mirësin dhe zboj lark të keqin. Një libër mbetet gjithmonë një mik, në çastet të liga dhe në çdo rrezik. Një libër është një dritare në botë, pa libra jeta njeriut është e kotë. Për shëndetje. Kur Gzim Loka shkruan, nuk bëm përcaktime, nuk bëm paracaktime dhe kornizime të asaj që shkruan, por shpërthen si katarakt dhe ujvarat e lurës që zbresin rëmbyshëm nga maja e dejës. Ajo që kryon, është një lavë për jetimesh, mbresash, emocionesh, që nuk mund t'i përmbaj, por do t'i zjerë jashtë për t'i ndarë me të tjerët. Ai është i angazhuar në kuptimin shoqëror për këtë që e quan kaos të drejtë. Pasi shoqëria jonë dhe bota do të bëhej më e mirë, më e përgjegjshme, nëse gjërat do të bëheshin sipas principeve të tij. Kauzave dhe ideve tek të cilat ai beson. Gzim Loka është idealist, është romantik, ndoshta pak nga të dyja. Mendoj se gjithkush duhet të jetë pak romantik në përvojat dhe kërkimet e tij jetësore. Aq më tepër një poet, një shkrimtar, një autor librash. Gzim Loka duket se e ka si prirje në jetë dhe me sa duket, kjo nuk ju ka shpëtuar as poezive të tij, as tregimeve, as fejtoneve, as analizave investiguese dhe qasjeve memoristike, historike, në shkrimet e librat e tij. Ai mendon se njeriu, ngjyrat e trishta, pezmin, dhimbjen, ankthin, konfliktet, mungesat, sëmundjet i ka me shumicë në jetë. Ndoshta në poezi, në prozë, në artin e fjalës, duhet kërkojmë diçka tjetër, si një nevojë urgjente që ka lexuesi dhe gjithë shoqëria jonë për të qetësuar dhe relaksuar pas gjithë këtyre tallazeve të furishme që përjeton. Dhe Gzim Loka e ndjen me intuitën e tij të thellë këtë, duke e marrë ngjarja nga jeta, duke ngritur në magjinë e fjalës artistike. Të gjitha tregimet, poezitë, aktet e tij shkrimore që ka shkruar dhe botuar kanë fillesën nga një ngjarje reale, që ose i kanë ngjarë atij, ose ju kanë ngjarë shokëve të tij, bashkëqytetarëve të tij. Por sigurisht, kur i ka hedhur në letër si tregime, si poezi, si investigime, ai ka pasur parasysh të shkruarat të japin mesazhe dhe në këtë kuptim i ka përpunuar me anë të filtrit artistik.
Pra, mes të ndodhurës reale dhe filtrit përpunuese estetik, ka raporte të ngushta. Ata kondicionojnë dhe plotësojnë njëra tjetrën. Gëzim Loka, miku ynë, ka intuitën e një mjeshtri të fjalës për ta gdhëndur atë, siç ka gdhëndur karaktere dhe shpirtra njerëzor në karrierën e tij të gjatë si oficer. I oficeri i ushtrisë popullore, ku puna me fjalën, puna me njeriun si qenie humane dhe me shpirt të brisht, ka qenë puna e tij kryesore, angazhimi i tij parsor. Gëzim Loka, miku ynë, ka përkushtim ndaj ikonave të Lurës, njerëzve me trashëgimi të shquar, historike, që kanë lënë pas në shtigje gjurmë epokale, lavdije dhe heroizmi. Është më shumë se një virtyt për të marrë si model. Për të gjithë ata që duan të ndërtojnë ura drejt vendlindjes, si që ndëronte dikur, im Zot Dom Nikol Kaçori. Dhe si shvepron Gëzim Loka, ky misionar i kove të reja në Lur dhe në gjithë Shqiptarin. Gëzuar Gëzim Loka, për ditëlindjen e këtij viti dhe të shumë viteve të tjera. Gëzuar. Nga libri Ujvar, shpirti, libër plot e përplot me poezi, autori Gëzim Loka ka derdhur shpirtin e tij poetik. Po veçojmë poezin O ju vargje të mi. O ju vargje të mi, strukur në shpirtin tim, bashku thuam në mote pa dhimbje, në diell e fllad, në acar e në thëllim, ju ishit dhe mbetët ilaçi i zemrës ime. Ju ishit dëshira, ëndra, magjia, ju prita me vite, ju dhash frym, ju jeni ajri, ushqimi, vet liria, pas jush dëshirat në radhë vinë. Tek ju shijen e ngjyrave harmonin gjeta, nga zëllimin vet kurmin e gjithësisë. Ju mbështolla me pelena, ju tunda në djepa, eca bashkë me ju në rrugën e dashurisë. Shpesh unë kisha tentuar, kisha menduar, t'ju jap lirinë e duhur, t'ju nxirje në dritë, burimin e ndjenjave unë e pata kërkuar, aty ku zemra fshehur i mban energjitë. Erdi dita që unë t'ju hedh në letër, t'ju thëras nga thellësitë e zemrës, si ju o të bekuar, për mua nuk ka tjetër. Ju mi jepni krah fantazisë dhe ëndrës. Të nderuar dëgjues, jeni në shoqërinë e programit të tretë të Radio Tiranës. Përshëndetjen nga unë Pullum Troci, si dhe operatori i zërit Salvador Kokoshi. Në vim të ciklit botime dhe autor, sot kemi të ftuar publicistin dhe shkrimtarin Gëzim Loka, një autor që të befason me satirën dhe sarkazmën e tij therse, shkruan në hyrje të librit një kandidat për hero, Gjik Kurtiqi. Ky vëllim me fejtone e pamflete vjen pas 4 botimeve të mëparshme të autorit, Lura, Perla e Europës, publicistik, letrare, historike, Ujvarët e shpirtit, poezi, Pafajësia e pranverës, tregime dhe Viti Zero. Ese që plotësojnë njëri tjetrin dhe na japin më të plot figurën krijuese të Gëzim Lokës. Humori në këto vëllime kalon në satirë, satira në sarkazëm therse për dukurit dhe cilësit e regresive të kozë dhe të banorve të saj. Në shënjestër të humorit, autori ka vënë politikanin Batakçi që punon e mendon vetëm për llogaritë bankare dhe xhepat e tij, gjykatësin dhe prokurorin që vendimet për drejtësi i jep me zarfet e mbushura plot, mjekun që të rrjep xhepat dhe lëkurën, tregtarin dhe fajdexhiun që s'kan të ngopur me gjakun e hallëxhiut. Ja pra, këto personazhe mbushin këtë vëllim të Gëzim Lokës, vëllim që kam bindjen se do të mirëpritet nga lexuesi dhe do të shënojë një kuot të re për autorin Gëzim Loka, shkruan Gjik Kurtiqi në hyrje të librit me titull Një kandidat për hero.
Ndërsa në vëllimin tjetër me tregime, tituluar Pafajësia e pranverës, autori shkruan. Sa më shumë kohë që kalon dhe jeta ime shtyhet drejt moshës së tretë, aq më shumë më ndjekin pas kujtime, mbresa dhe emocione njerëzore që kam të vështirë t'i mbaj brenda vetes. Janë grimca historisht të jetuara apo të dëgjuara, ndjenja, kujtesa, përjetime, emocione që nuk mund të ndrydhen më brenda vetesime. Është një soi gare me kohën për të dalë në një lloj starti më të ri, para se ajo të na mbyll dyert e kësaj jete një herë për gjithmonë. Ndaj këto tregime që gëlonin brenda meje, e ku ka grimca jetës njërzore, ngjarje të ndodhura ose të trilluara, i kam bartur prej kohësh me vete, duke pritur rastin që të ulesha dhe të hidhja në letër. Ndoshta është pak vonë, por populli ynë thot, më mirë vonë se kur. Janë fragmente jete të jetuara, pjesë të historisë dhe kujtesës kolektive. Ka diçka nga jeta ime, jeta jote, jeta e atij tjetrit, janë brenga, dhimbje, kujtesa të përzhitura, copëza historisë vetjake që kërkojnë të përcjellin mesazhe në kohën e sotme, janë trazime të kësaj kohe të pakohës, me devime të rënda të psikikës dhe karakterit njerëzor, me një agresivitet paranojak dhe trauma personale e kolektive. Këto trazime do t'i gjeni të përcjella modestisht në këto tregime, të cilat mund t'i lexoni pa paragjykime e më së paku të jenë të mirëpritura nga ju për gjithçka kam hedhur në letër, shkruan në parathënien e librit me tregime Pafajësia e pranverës, autori Gëzim Loka. Pikërisht nga vëllimi me tregime me titull Pafajësia e pranverës, ne zgjodhëm të përcjellim tek ju tregimin me titull Maja e botës. Ku mund të shkoj në këto orë të vonë të mbasdites, ndërsa zhegu ende djegë përvolon dhe duhma e ditës në ikje përthith çdo ndjesi në një mënyrë aq të beft dhe simetrike, kam ardhur këtu në vendin tim të lindjes pas 10 vitesh që kur ndroj jetë babaj duke lën pas një shkretim loti dhe mali. Hija e babait më duket si kur endet në për ujët e trazuar të malës, në fëshfërimën e drurve të neshdës, në atë murmurim të fshet që endet gjithkund si mister. Dal në rrugë dhe mbaj frymën, koha pikzohet në atë rrugë, në dukje krejt e huaj, si kur s'ka asnjë lidhje me atë çfarë kanë gjarë në kohën time. Është një rrugë e pluhrosur që nuk thot asgjë, duket një rrugë e shkret, pa histori. Kjo është rruga e fëmirisime. Rruga e ëndrave të para që hodhën shtatë dhe lulzuan bashkë me pemët e qershis që patën birë ndanë saj dhe tani fatkeqësisht nuk janë më. Më duket e çuditshme që këtu dikur kishte aq jetë gjallëri e tani në nënheshtjen shtypse të qasit nuk duket asnjë shenjë gjallimi, veç mërzisime që përzihet me kujtime herë të trishta e herë të bukura. Iki kësaj rruge të shkretë të pluhrosur pas një gjurmë dhe nuk mendoj më asgjë. Nuk kam se çfarë të mendoj. Vetëm ndjek me sy siluetën e pararuar të horizontit që thyhet diku mbi kurorën e malit të vetëtimave blu. Çfarë ka pas atij mali, po pas atij horizonti të ngjyrë me purpur? Jam vetëm 5 vjeç dhe nuk di shumë gjëra për botën, por di se në këtë botë un kam një ëndër që duhet të ndjek pas. Di vetëm një gjë. Kurora e malit të vetëtimave blu është maja e botës. Kështu më kishte thënë dikur i matë. Ati i kishte thënë kështu babai i ti e me radhë nga brezi në brez ishte për cilë ky mesazh. Një 5 vjeçar ka shumë ëndra, por kryeëndra është të ngjitet deri në atë kuror gjigande ku te e ndanë shtrihen hapësira të pamata të imagjinatës. Më shumë se një fiksim fëmije ishte një ëndër. Unë ndoqa të ëndër dhe mbrita. E takova dhe nuk u zgënjeva kur. Po djali im, mbesa ime, brezat më të rinj të kësaj kohe të krisur, çfarë ëndre po ndjekin? A do ta gjejnë diku shëmbëllimin e vizionit të praruar? Apo do të enden në gjysmën njeriun, pa e ditur se ku do të shkojnë. Iki duke u zvaritur në përpluhur, teksa her pas here, kthej kokën dhe shikoj me vëmendje gjurmët e hapave të mi. Shenja avranga fëmirie, që mbeten të pashlyra nga koha në kohë. Befas
rruga e pluhurt ndërpritet dhe parameje shfaqet një qytet i zhurmshëm me drita të lëbyrta dhe fytyra të gëzuara. Horizonti mbetet pas dhe maja e botës nuk duket më askund. Zërat e fëmijëve që luajnë në lisharse dhe në kaluça të butë me ngjyrë të kadifejnt më mbështjellin në një vorbul gigande. Një si oshtim që më mban pezu, si një soj deheje e dremitje, duke ecur thuese sy mbyllur. Për të ndjekur më mirë ritmin e qytetit të hasdisur, trokun e gjindjes që duket sikur trokon mbi lëvorën e dëshirës, a mbi lëkurën e tundimit. Vajzat me flokë të kuqe e quka në fytyrë të imta e të hedhura, më qarkojnë rreth e rrotull si në një karusel. Sa vjeç jam tani? Ndoshta 5, ndoshta 25, ndoshta 55, ndoshta 105. Kjo rrugë më heq çdo iluzion për kohën dhe moshën. Mosha ime është sa pluhuri i kësaj rruge shkretane, sa uji i mallës që rrjedh herë me trazime e përmallime e herë me qetësime e indiferencë. Kam linë në Burjelur, në një familje të thjesht me tradita pune dhe fisngrie. Baba im ish partizan me disa plak të marrë në luftën nacional qinjëtare, me edukoj me dashurin për Lurën dhe Lurianët. Shkollën fillore dhe tërveqare e këm baruar në Lurë. Vështroja Lurën, Burjelurën time, me duke si ku dëgjoja, borit e luftës së kryetrimit Skënderbeu, si pas gojdanave, borie ka ardhë nga fjala Bori, kohës të motit të math, legendarit të paepur Gjergj Kastrioti. Në dhim, kam vazhduar shkollën e mesme pedagogjike në Peshkopi. Kam pas mësues disa personalitete librame që ja vlen të kujtohen, si Qani Përtafi, Fitim Dani, drejtori Mojs Sami, që i bënë nder jo vetëm librës, por gjithë Shqipërisë. Shkollën e lartë oficerëve kam mbaruar në vitin 80, por në këtë vit kam përfunduar dhe kursin pas universitetit të pregjeditjes fizike. Akademinë e mbrojtjes e kam mbaruar në vitin 1989. Jam larguar që 14 vjeç nga Lura për të vazhduar ciklin e shkollimit pas 8 vjeçar, kam jetuar e banuar në disa qytete të Shqipërisë. Si oficer, si Burrel, Prenjas, Pogradec, Tiran, me detyra dhe funksionet të ndryshme ushtarake. Për shkak të ikjes heret nga Lura, në një mosh ende të njom, raportet e mija me Lurën janë raporte, mali, dashurie, për bukurit e saj, për livavet, rudinat, zalet, krojet, shpelat, ujvarat, florën e halisur dhe flamën shumëleshme. Kam pas dhe kam etje për të shiju nektarin e kulturës luriane, traditat, zakone, kararet e dheu, luriane, që kanë mbajt gjallë Lurën në shekuj. Lura për mua është dashuria më e madhe e jetësime, është i takë, të kthehem gjithmonë gjatë gjithë jetës time. Pse Lura quhet Malën Vete? Është një krahinë shqiptare, në zemër të Gegrisë. Është administruar si Malën Vete i Gegrisë për krah Dibrës, Matit, Mirditës, Fushës Sarbrit, Martaneshit dhe Qermenikës. Këto male janë emëruar që në shekullin e 12 në kohën e shtetit të Arbrit dhe në atë të Skënderbeu, ku njëheshin sy shtylla e shtetit shqiptar. Lura është perëndë strategjike, romantike, e Bizantinëve dhe Slavëve, Osmanëve, për të përdorë si bazë pushimi e përgatitje, ku stërviteshin luftarët. Është vënë re nga studiusët që një pjesë e madhe e territorit të banuar nga fiset ilir, Penesët, nga historian të lashtësisë emrohej Iliri, brenda këtine teritore përfshihe dhe zona Lurës. Pjemetin i përgjan natyrës ashpër të kësaj treve me malje të larta dhe dimër të gjatë, me zonë të gjveshur me klim alpine, Lura është shembull i artë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë ku qeveriset me karare për shkak të kodeve, të sjelljes të një mjedisi të izoluar, por kurativ, quhet Malën me Vete deri në kohën e shtetit modern. Qeverisur nga kararet e dheut, që janë norma kanonore, ende mbijetojnë si mënyrë marrëveshje mes lurianëve dhe trevave shqiptare. Ndryshe nga trevat dhe rrethet që rrethojnë Lurën, nuk është qeverisur asnjëherë nga kanuni i Lek Dugagjunit as i Skënderbeut, me kararet e saj të quajtur kararet e Lurës, me pleqt e saj që ndanin me drejtësi të plotë e drejtë, prandaj quhet Lura Malën me Vete.
Lura është mal me vete dhe në kufi me Dibrën, Matin, Mirditën, Kuksin. Fshatat e komunës Lurës sot janë Armolla, Arthi, Borjelura, Fushlura, Gurlura, Krejlura, Prejgjlura, Lura e Vjetër, Sumet dhe Vlasha. Kjo pjell e natyrës malore përbëhet një njësi të vogël geografike me një sipërfaqe prej 2250 hektar në grumullin qendror të maleve, në rrjedhjen e sipërme të Setës dhe të Mallës, midis maleve në pjesën perëndimore të Dibrës. Lura kufizohet nga Lindja, nga Kuksi dhe Reqi, nga Jugu, nga Katër Grykët, nga perëndimi Mati, Mirdita. Qendra e Lurës është një lugin alpine, me lartësi mbi nivelin e detit 1040 metra, me gjerësi gjeografike 41 grad. Ajo rrethohet nga malet e Neshta, Pllau, Runja, Rrudheshi, Bakullena, Kreshta dhe vargu Bus Breshtës së Mirditës dhe Gurit Kuq. Natyra e ka bërë të shenjtë si kala natyrore, të rrethuar si kala me male ku në një sipërfaqe gogja të madhe prej 1200 hektarësh, duke ndodhë një pjesën lindore të malit të quajtur Kurora e Lurës, në larsin mbi nivelin e detit kemi liqenje e Lulojve, liqenje e Lopës, të Kalabës, Koqekut. Si pas gojdanave të hershme e të shumta kanë edhe një veti kuruse. Liqenjt kryesisht rrethohen me lëndinda të gjelbëta, me pisha të larta nga uj kristal dhe kulluar, nga lule dhe shumë gjyshe, me aromën e tyre të mrekullush. Pamja që të afrojnë këto liqenj janë magjepse, kanë shumë histori që tregojnë banorët e hershëm, duke përmendur dhe legendat e zanëve, u është të ndu e përshkrua nga shumë shkrus e njerëz të shjua e me shumë dashuri e inteligencë. Parku kombëtar i Lurës, diku një nga zonat më të bukura të Shqipërisë, Severiut, dhe një nga perlat në Europë dhe në botë, ngjan sot me fush betejë nga çfarosja masive. Parku kombëtar i Lurës ka pasur një sipërfaqe 1280 hektar dhe shtrihet në faqen lindore të masive të Kurorës Lurës. Nga vlerat e rralla të kësaj është trashëgiminia mjaft piktoreske e bukurive të 14 liçenjve nga kullnarojër të Lurës, ndërsa në pjesën jugore ndovet fusha pelave, që afron pamje shumë qëllotëse, pasi ka bimësi të larmishme me lule shumë gjyrshe të rrethuar nga dru shekullore, halor. Do veqoja pa dyshim parkun kombëtar të Lurës, një pasuri jo vetëm për Lurën, por mbar Shqipërinë, e shtri rreth malit Kurorës në qarkun e Dibrës, me një largësi nga Tirana 130 km. Parku kombëtar i Lurës u shpall park kombëtar që në vitin 1966, për që të arrish në Lurë duhet 6 orë vetëm me një makinë folistrad. Megjithse nga Lura, qendra e Lurës, është 18 km me liçet, duhet vetëm një zis i kohës monizmit që të arrish, që rruga është shumë e dëmtuar. Është pallur zonë e rëndësisë veçantë dhe duhet të ndruhej dhe sot nga ushtria, nga shteti. Pas 15-20 vjetësh shkatrim në shpatet e zverdhë të maleve dirigjen Mira Druj. Të prerë dhunshëm për gjatë 2 dekadave. Banorët e Lurës i organizojnë projektin e Ministrisë Mjedisit e nisur në vitin 2014 për ngjalljen e parkut të Lurës përmes premtimit për mbjelljen e 2 milion fidanëve. Prandaj duhet vendos dora e shtetit e Lurasve që të kthehet në distancionin e dikurshëm. Lura është një rast unik në Shqipëri, por dhe në botë për harmoninë fetare, ku brenda një familje jetojnë të një feje. Lura mund të tregojë botës një panoramë, në një shtëpi jetojnë edhe musliman, edhe katolik. Kryqi dhe gjysmëhana montohen në gjakun e kullës luriane, aty ku festohet edhe Pashka, edhe Bajrami. Një familje, hoxha dhe prifti, shkojnë bashkë herë për Bajram në një shtëpi, herë për Pashën në shtëpinë tjetër. Sot, kur konfliktet fetare janë një plaka acaruar në një pjesë të botës të përfshirë në luftë dhe gjakderdhje, Lura përcjell një mesazh të madh, paqe dhe bashkëjetese, për të marrë shembull nga të gjithë njerëzit. Dëshira për të shkruar është e vjetër tek unë sa vetë jeta ime. Ku nisa të shkruaj e të lexoj dhe të kuptoj nga kjo botë, librën e parë e kam botuar tani shumë vonë, pothuajse para 7-8 vjetësh, dhe titullohet Lura Perlorops. Është një udhtim në historinë, këngët, bukuritë në gjurmët e saj, resurset dhe sfidat të thana e të shkruara të njerëzve të mëdhenj që kanë kaluar nga Lura dhe kanë shkruar krimtaria letrare librat e botuara. Poezi, publicistik, kom botue librin me poezi Ujvar Shpirti në 2016, nga momente më të bukura poetike që kushtue Lurës, po përveç saj kom poezi me tematik nga herojt, bukurit e natyrës dhe të vendve ku kam shkelur, punuar jetuar
Në librin me tregime me titull Pafajësia e pranvers, kam tregime me temë sociale, qytetare, për dashurin, drejtsin, raportet e ndërlikuar shoqërore me një shoqëri që ndërtohet vetëm me interesin material. Këm bërë dhe një këngë, Lura ti je parajse tokës, po me motive mbresa poetike, me emocione nga lura ime, shumë mirë është pritur libri mese me titull Viti Zero. Tematika alarmishme, ngrenzojnë dhe për cjell shqecimin qytetar për fatet e këti tranzicionit të trisht për plagët e viteve të mrapsht të 97-ës, për shkatrimin e ushtris, për torin e nivelit zero, terapia shok, pa fabrika uzina, të cilat u shkatruan. Në librin me titull Një kandidat për hero, fejton e pamflete duke dhënë gishtin në plagët shoqore të kësaj kohe të pako. Lura për mua është alfa dhe omega, e para dhe e funit, ajo që gjendet në çdo libër, në çdo botim, në çdo formë apo në tjetër. Përveç poezisë dhe prozës së shkurt, me subjekt dhe përcjellje se drejtpërdrejt nga lura, është e pranishme kudo si frymëzim, si nxitje, si munges, si ndjesi i malli, si diçka që më nxit të shkruaj, të komunikoj me lexuesin. Në shtigjet kohe dhe kujtese, lura është qendra e gravitetit të frymëzimit tim, të emocioneve dhe produkteve letrare. Ajo është një nxitje e gjithkohshme për të shkruar e holumtua dhe pasqyruar vlerat e saj, botën e saj të madhe, bukuritë e saj të hazhlisura që nuk duhet t'i lëmë në duart e barbarëve. Sportet janë një pasion i rinisë së hershme, me kanë shoqëruar deri tani në këtë moshë të jetës ime. Si edhe në kohën e ushtrimit të detyrave të mia, si ushtarak, kam marrë pjesë në ekipin alpinizmit, në ekipin e notit dhe në atë atletikës. Si alpinist, jam inkuadruar në ekipin e Partizanit, jam ngjitur në majat e korabit, jezersës, dajtit, tomorit, kam pasur trajner Azemikun. Në not, kam ushtruar në garat e notit në përbëjit ekipit Partizanit, në Shëngjin, Durs, Vlorë, Sarand, me trajner Petricacin. Kam marrë çmime, kombëtar dhe në not, stil bretkos. Në atletik, kam pasur trajner Lin Shlaku. Kam fituar vend të parë në shkallë republike dhe në shkallë ushtrie. Në garën e 11 km jam dekuruar me medalje Ylli Kuq, Flamuri, Ushtarak Shëmullor, Distiktivin Ushtarak Shëmullor, medalje Shërbime, medalje Minjoje, medalje Karriere. Kam filluar botimin e gazetës Lura, si dhe jam themelus i shoqatës Lura. Gazeta dhe shoqata kanë nisur rrugtimin e tyre drejt Lurës dhe vlerave të saj. Me gjithë vështësitë e shumta që kam pas, kam zjerë dhe hedhur në çakullim numrin e 6 të gazetës Lura. Shoqata ka tentuar të sensibilizoj gjithë kapacitetet lurane, intelektuale, njerëzore, tradicionale, gjithë burimet e gjalla të historisë dhe të përditshmes, për të dhënë në lëvizje mendimin mbar lujan dhe me gjërë, për të ndryshuar faqen Lurës dhe për të ngritur atë në lasin e resurseve dhe bukurive që ka dhënë natyra. Kemi zhvelluar vepdari në përkujtim të figurës Dom Nikol Kaqori. Kemi festu e kthye në tradit festimin e ditës lurianve. Djela e funit e çdo shtatori. Do të veqoja një vjetorin e gazetës Lura dhe shoqatës Lura, zhvilluar në Tiranë dhe në Lurë. Kemi bërë disa takime në shkallë kombëtare. Me maturantë e shkollës mesme pedagogjike kam bërë edhe takime me shok ushtarak dhe miq demokrat, ku kam punuar dhe kam lënë gjumë në jetën time si ushtarak. Me intelektual dhe biznesmen lurian e jo lurian, një konferencë shkencore për rrugën e Lurës, shpalljen e resurseve të natyrës së Lurës gjatë vitit që shkoi. Për vitin 2020 do mbajmë një sesion jubilar për Gjokdoqin me rastin e 100 vjetorit linjës. Vetëm 130 km është Lura nga Tirana. Çfarë do të thotë se po të jetë rruga e rregulluar, mund të shkosh e të kthehesh brenda ditës nga kjo tredh qëllose e arktuse. Me resurset dhe fonde ekonomike duhet një platformë e cila mundson vënien në zbatim të një mestarplani urbanistik për Lurë. Flitet për ndërtimin e shtëpive alpine, duke na planifikuar vende për aplikimin e sporteve të ndryshme, si pizëm, ski, mundje, me qëllim që të kemi turizëm në Lurë në të gjithë stinë të vitit, dhe jo vetëm në verë. Mundohemi që ky masterplan në holësi do të shpaloset së shpejti në shtyp dhe në medje të përfshirë turizmin historik, turizmin e shijeve të traditës, turizmin e shijeve të natyrës, turizmin e sportit. Për Lurën kanë shkruar ufar njerëz të shquar, shqiptarët e huaj, Edit Durhan, Franz Bobi, Han,
Gjelshfisa, Fanoli, Dritoagoli, kanë shkelur dhe janë mahnitur nga bukuritë e saj, ambasador, shkrimtar, piktor, botonist, që kanë pasuruar atë në shënimet e tyre të udhëtimit. Lura ka dhënë historisë kombëtare, një kohë të pavarësisë Domnit Kollkaçorin, mbështarin e parë, zëvendës kryeministrin e parë të qeverisë shqiptare, në cilën krenohen gjithë Shqipëria. Kush nuk ka parë Lurën, nuk ka parë Shqipërinë, thot Gjergjfishta. Eduard Lirë ka bënë një pikturë për vizitën që ka bërë në Ballkan në shekullin 19. Si e kushtohet Lurës dhe bukurive të saj bagjekse, Domnit Kollkaçori ka thënë: "Mos vdeksha pa hedhë një urë nga kurora e Lurës deri në Zvicër." Aleksandri i Madh u tha ushtarëve të tij: "Ktu në këtë tokë, në këto vende prallore, kam dëshirë që të vdes e të më varrosin në thellësitë e kësaj toke bujare." Lura bëri histori, shkroi histori, mbeti histori. Vjen vargu gjithë lezete, gjithë trazime bukurore. Lurë që mi bëre për vete, mbretëresha e perandor. Lurë moj që të pas ka hije, me qërpiket yjesuar. Krenarin kuror në krye, fron lavdije lartësuar. Lurë moj kur jel mala, tej për tej dhe anë man. Ku legenda dhe përala, tok me të vërtetën janë. Ku gjdo flet, gjdo dru dhe gur, tregon një bëm historie. Ku flesh shqipja mbi flamur, me gjemime prej lavdije. Në gjirin tënd, ku frynë puhia, dhe delulet gëm më gëm. Fletët hapur mban historia, ko që iku, koha që vjen. Vin motët me ropam, me gjemime dhe stohi, qëfar në ty o nën të dham, 100 fish na i ktheve ti. Lur moj nuse stolisor, me gjërdan gush me gush, ty natyra të ka ujdisor, perl në mal e yll në fush. Erdhën mbretor, perandor, princa me kuror i lirie, zemrën ty ta dha në dor, lur moj, ti perl i lirie. Në përshekuj mi vjeqar, vjen të uta mbretëresha, lahet në tënden ujvar, bashk me vajzat sokolesha. Genti mbreti ilirian, në lur veron të gjdo vit, në yje që plushëronin, si kur fliste me përëndit. Si kur i bënd të zedheut, tokës e lash dardane, i bënd të zes këndërbeut, që më vonë erdi në këto male. I botës perandor qëzari, fle një natë më bështjel në yje, këtu tha qenë ka parajsa, të vdesësh këtu në hije. Bato trimi qëndrestari, këtu e përgatiti ushtrin, ja theu pranga sklavris, kunora ja njohu trimërin. Gjergji, kërë e prirë si yn, në lur kish gardën e ti, kërë e thëris të arbërin, hap të flet në histori. Kërë e vringëllin të shpatën, dridhej tokë ke lash luriane, por të slartë ja kal të datën, zja shpresën dizte në male. Princa duk, ambasador, klerik fort të respektuar, në lur u bën me të orë, dashurin tënde duke dëshmuar. Edit Durhani, mendimtar, në lur bujti me Lurian, me shqiptar se çdo shqiptar, në lur tha janë gjithë të par. Eduard Liri, piktori, hua ty ti morin gjyrat, bukurin penel ta mori, sharm e drit gjithë fytyrat. Dhe Fanoli, qëndrestari, poeti me shqim të madhe, ta dha vulen me i pari, me më të mira të hedhë zhvale. Dhe Fanoli qëndrestari, poeti me shmim të madhe, ta dha vulen me i pari, me më të mira të hedhë zhvale. Lur moj e bukur adheut, me qërpikët rubin loti, kur mbajnë zi për Skënderbeun, lurianët mot pas moti.
mos e ndalë mojnë në hapin, meri djemë të tu në gji. Ne me të mirën ty të japin, ty të falin, veç dashuri. Në gjirin tëndë ku frynë puhia, dhe dhe lullet gemë më gemë, i hafletët historia, një për një, bëma të rëfen. Lurë moj i bukur a dheut, veshën bathur me stoli, më je fuqi si toka netut, zemra jote, më rreth në gji. Gëzim, edhe 100 vjetë të tjera, 65 vjetë nuk janë shumë, janë pak për një njeri si ty, i ndershëm, punëtor, i thiri, i thjesht, edhe që i vazhdon krimtarin tate, me libra, në gazet e gjithë kund. Unë të uroj gjithë të mirë aty dhe familjarisht, edhe qoftë të vit i mbarë për ty, ky 65 vjetorit dhe të tjerat që do të vinë mbi 100 për ty. Lur, moj zonjë rënd, veshur gjithë stoli. Poem nga libri autorit Gëzim Loka, ju falem ju o bukuri hynore. Lur, moj zonjë rënd, veshur gjithë stoli. Çmi zgjove sot vargjet, këngë dhe melodi. Për natyrën tënde, ku linda dhe urita, gjithmonë ma ka ënda, vetes t'ingre prita. Prita bukurie, prita të sharmit tëndë, nën fisnikërie, që përbih të dhëmbë. Çdo pëllëmbe jotja, më është ka që dashur, në jetë dhe në ëndra, gjithmonë mi e shfaqur. Bukuri e dehur, në çdo grimë të dheu, si pikture hedhur, ti o tokan teu. Fort të kanë lezet, fushat edhe malet, çdo lurian është mbret, fjala nuk i ndalet. Si muzik parajse, fëshfëri në drurët, dielli përmbi pllaja, të pi uj ulet. Runja flokët kreh, me krehërin e erës, ndër lirisht e bredh, afshi i pranverës. Nga maje kunorës, veshur me stoli, në pëllëmbët të dorës, hëna ne të veri. Mala mes për mes, gjuhë pshertime, lanë sytë në mëngjes me harkë violine. Pylli dhe lëndinat kapur dorë për dore, vinë nga shekuj trimat ngrihen për mendore. Uj aku liftot, krojet edhe gurat, lullet veç ermojnë, bajnë karare burat. Lepuj dhe kaproj, dhelpra dhe kunadhe, si në lur nuk janë askund në botë të madhe. Si në lur nuk janë as ujku, as sharthi, as ariu i murmë që po ngjitet shpatit. Lepuj e kaproj, drerë dhe drenusha, si në lur nuk është askund, jo arusha. Edhe pse përmbi yje, usulën barbarët, prap në gjikjo lura i ruan thesarët. Flora dhe fauna, bukurie madhe, lufta edhe puna, sup më sup në vale. Flora e hazdisur me sharmë dhe sqim, 3000 lloj lulesh në çdo pllaj lëndin. Delet kur mrizojnë në veri në stane, muzik parajse që kumbon në male. Që banët me fyë i ndezin qjellin prush, princëra si ata nuk ndihet askush. Lur, moj dashuri, që nuk e mbarim, nga sina në sin, deri në amshim. Nga drita në drit, nga koha në kohë, bukuria jote, çuditi një bot. Bukuria jote, gjerdani mbi vetull, si të laje drite, bjeden hedhur. Nuk mbarojnë fjalët, nuk shterë bukuria. Lurë moj zonje flakët, ku ngro dashuria, në gjakun lurian, derdhet bukuria në vargje dhe këngë. Lum dita dhe nata, lum ylli i fatit, dikur që të pata, më ike ti shpatit. Më ike vetë timthi,
si sorka dhe bjeshke. O sharm, mbrekullimi, je poem, jete. Lur, lur moj bukuroshe, me gjerdanu i sish, ka me mira vjet në rrug për jetësish. Lur moj zonje rënd, veshur gjithë soli, koke këmbë, këngë, flad dhe melodi. Të flasësh për kolegët e punës që kemi kaluar disa vite, është kënaqësi. Por njerëz është edhe përgjegjësi, sepse duhet të t'i thuash ashtu siç kanë qenë me gjithë mjetet e tyre. Një nga kolegët që kanë punuar unë për 3 vjet, është zoti Gzim Loka. Gzim Loka, mbasi mbaroi studimet për oficer dhe u diplomoi tillë, e mërojnë në devocion të brigazës të prejnështu ku unë isha komandë brigate. Gzimi ka shëbyer në disa rapatet të kësaj brigate, që nga zonë e Udënishtit, Rajcë, Bishnic, e zonë e thellë e Mokrës, e vendet tjera. Unë kam shëbyer në libër dhe paka shumë mendoj se e njohë edhe karakterin mentalin Gjidramit. Gëzimi është një dibran një kulluar, një pikpame të sjeljes, të edukatës, një pikpame të koreksis, të vunletin punë, e shumë në cilësi tjera që janë për të admiruar. Në atë kohë neve benim mësime të regu ose përgjësime të oshim, e zakonisht për qeshet sërvitjes, nga dëshmërisë, për regullë një sepjenin, zhjenë në rapatët kishën më mirë. Që i disa e neve i jemi në referuar punët që bende Gzim Loka. Ajo ishe korekt shumë, ishe strikt, nuk lëshon dhe pe për regulore. Ajo i përkushtosh maksimum dhe tyrës. Ma dje edhe kur nuk ishe më shëvim, Gzim i rinde dhe sa të vinde ushtarë në gjumë. Unë ruaj shumë kujtime, natërish nuk mund të flasë me otësi, por mund tem që Gzim i tirë kam vetur. Unë i kam rrët kontaktet me Gzimit edhe pasi u liruam nga ushtëria. Unë dole rezervë dhe Gzim rezervë, unë tani jam pension, po i kam rrët kontaktet edhe komunikimin në vazhdueshëm me Gzimin. Është ajo Gzim që ka qenë. Por bie në zyrë tani Gzimi është shumë prezent në mediat e shkruara, ditore apo ato periodike. Jep opinioni, bën analiza, përqeshet nga më të mpreta të këtyre 30 vjetë tranzicionit. Një veqoj i tjetë e Gzimi do da në vizoj të gjikë në veçan, është edhe pasionit i përshkrua libra. Më që di unë, Gzimi dhe në e ka bërë 8 libra. Njeri me i mirë se tjetëri. Po veqoj 3 libra. Një libër që titulohet Vidi Zero, një libër tjetër që titulohet 4 lufta botërore dhe Shqipëria, dhe një libër tjetër, Pishtar i metrore Liris për herën popë Gjop Doqi. Dhe qova 3 libra, se me 2 parat, përbejnë analiza, konkluzione, opinione, shumë të sakta edhe kurajoze të Gzimit. Unë për këte e kam kompletuar edhe në takim dhekbete, po them që i lumë për mënyrë se si ka e trajtuar problemet. Edhe librin e tretë që citohet për metrojë lirie për herojën po Gjop Doqi, mënyra se kanë dëtuar librin e është për të marrë si shemë. Në Gzimin do veqojnë edhe një cilësi tjetër. Gzimi është themeluesi i shoqatës Lura Jon dhe i gazetës saj. Me shkrimet, me opinionen, me aktivitetin e tia, ajo është bërë shemë se si këto shoqata që quhen adhetare kulturore duhet funksionojnë në shërbim komitetit të krajnit nga janë. Edhe një Gzimit me këtë 65 vjetor, i uroj jetë gjatë, shëndet familjarisht dhe suksese të vazhdoj punë në filluar në krimin drejnë e tia. Moj ushtri me dërët e shumë. Nga të janis për ty më parë me vetë kohën një jam në garë, se qëfar soli, qasti e ora nuk e soli vetë koha. Moj ushtri me shumë dërët e rrugëtim në shtekë qëndrese, të ndreshtare e pashuar nga barbarët e tradhtuar, e plaçkitur në përkëmbur politika të shevëngër, politika të do shërbëtore, nuk të do roje në logore,
e trahtuar e te i rudhur, por ti ka litur në kudhur, hiç nuk jepesh, nuk dorzohesh, vetëm rriqe, dritesh, veç lartësohesh. Isha djalë për Piaret, kur nisa drejt për jet, në rrugën tënde ylberore ushtar popullit në logore, në të mesme Skëndar Begase, kalova net dite mëngjese, u paisa me shumë dije, shpirt thekur në shtigje lirie. Dezu shpirtin prushe flak, egoizmin e nëzorëm jasht, futën brënda bes qëndresën për jetë popullit i dham besën. Në shkollë të lartë në akademi, morëm kultur dhe dituri, u kalithëm në kudhër qeliku, të mos në shikhte shpinën armiku. U përballëm me shtuhit, u kacafytëm me dredhit, ja vum gjoksin, çdo tufani, u shtarbese na desh vatani. Nga reparti në repart, që ndreshtën e këthyem në ardhë, sup më sup, por si vetë malet, u bëm njësh me ushtarët. Nuk e lam një pëllëm tokë, të na e shkelin, të na e bëjnë trokë. Në poligone mes gjelbrimit, ja vum gjoksin për parimit. Po të sot ushtri kumije, po silis i rëzum bërde, e grabitur e poshtruar, e neveritur e trathuar, e pamundur jo sovrane, në vënd të këpuzve veshnalane, dhe vënd të elmetës vëkokore, nuk një trashe, nuk një logore, nuk një zbor, nuk një halarm, nuk është më popullin në narm, nuk është më populli ushtar, komandantët i janë të parë. Për të vjedhur me të dy duart në kryet vendit vund të huajt, shitën në armë, shitën municione, nuk kam më kush emocione. Veç për pare për kulet, fundërinën e quan mbret, ma trapazin e quan gjeni, kjo veç emrin pas ka ushtri. E fundosin në 17-a armë e municione i nëzorën jashta. Në zdoru Krista Kalashi, u bën bashk i holli dhe i trashi. Horat e morën drejtimin, gangsterët e dhanë kushtrimin, magazinat e ushtris u bën numra llogarish. Për deputet dhe shtetar, për ministra e tregtar, për xhambazë ordinanca u kthyen lekët në vakanca. Vajme det ushtri e mirë, generala derë më derë, parësim e pashkollim, i thot politika aferim. Aferim ju thot pushteti, Loloja bën çtot mbreti, në komandë drejton partia, rokopurën me rushtria. Pse rënkon me vaj e gjem, pse nuk e më babë dhe nën, pse të lanë ty bije time, eja që ndro në muzën time, se ne bashk jemi rritur, në logore jemi kalitur, në thep të pushkës syrim, 50 vjetë për vëndin tim. Ku janë tanket, ku janë topat, në konto kanë mbushur gropat, ku janë armët, ku janë predhat, në tregtëzi shkuan të mjerat. Në tregtëzi të politikës, ju avun zjarin në mes të ditës, dhe këthyën mbrojtjen kombëtare të marrugët në përmale. Moj ushtri ti mos rënko, mbaj fort radhët dhe lufto, t'ja këthet vëndit atë nderë të mos endesh si e mjerë. Mos lejo që politika të t'inzirë djemëtë në prita, shtrëngoradhe dhe qëndresës, bi e nënës motër e besës. Dhe të zgjojnë ato agime në mugëtir të rinisime, kur ja dham fjallën atë dheut, morëm fuqin e anteut. Këtë fuqie, këtë besim, që zëmër e për të rinë, bëje gjak e linë fushtri për jetësisht do jemi ty. Sa të marë frimë për mbi dhe, ushtarë logore jetë ti më ke. Nuk lëshojmë këto troje kur, sa troje shqipja mbi flamur. Zotin Gzim Loga me rasin e 65 vjetorit të lindjes. Me Zotin Gzim përnuam ditet më të vështira, ishte pjesë e kontributit në policinë ushtarake në kohën kërë ra shtetit 1997 dhe në vitin 2000, që pjesë e suksesit në radhe policisë ushtarake. Unë i uroj jetë të gjatë, shëndet, lumturinë familje, qoftë i rrethuar nga njerëzit e tij të dashur. Përshëndetje nga unë Gzim Loga. Në këtë përvjet
vjetor gjyshi të uron, rejas në 6 vjetorin e lindjes. Gjithka të këti është e përsosur, ajo rëndje pa fund drejtullësis. Kur jetë e kun, nuk ndihemi bregosur, kthehem në kohën e ardhë të fëmijërisë. Dhe nëse gjëra ti kthehen përmbys, janë më bukur se çdo lloj simetrie. Çdo varg për ty vjen natyrshëm dhe hyn në lojën tënde për fëmijërie. Reja me sy, sinonimi kaltërsisë, me botën e vogël plot me ëndërrime, je zhytur në botën e magjishme të qudive, vjen duke të cëruar si zog me këngën time. Reja në detin e magjishëm të pyetjeve, për gjithçka vështron rreth e rrethëje, vogluses që rend e rend pas bukurive, kryeziteti si gjak të vërshon në teje. Reja, ti daldises pas enigmave të botës, gjithçka të duket e re dhe e panjohur, kryoze për çdo gjalles të tokës, dëshirat fëminore, me dije duke ngrohur. Reja më ke falur ndjesin e gjyshit një botë që nuk e dija se ekzistonte, të dua me dashurinë e infinitit, pa fundësisht në ditët e kësaj bote. Poezi për ty përshkruaj, sa të kem frym, vargje të shkruar me copa lëkure. Para teja jam dhe unë fëmi, nuk jam burë, çdo varg për të është një fillim uverture. Nga kukullat nuk kënaqesh më e gjitha, diçka tjetër nga jeta ti kërkon. Ke nisur të shkruash, të lexosh libra për një botë të bukur ëndërror. Në sytë të qeshur pikturohej qielli, deti me thësitë e kaltërsive. Ke marrë gjithçka nga maja e kunoris, nga yvare që zbresin drejt lartësive. Je gazim, më jep impuls gëzimi, më qlodh, më rinon, më fal një botë. Nuk thëm kanë kotë se mjalti mjaltit nuk është më jëmë blifurit në këtë botë. Je gazim, më jep impuls gëzimi, më qlodh, më rinon, më fal një botë. Nuk thon kanë kotë se mjalti mjaltit është më i ëmbli frut në këtë botë. Ti mbush 6 vite, stinët e tua janë pranverë që gjelbërojnë pareshtur, të mundje të merja për sëstin u ha dhe dilja para njerëzve me pasmore veshur. Reja, ti turësh e vrapron pas zidolonjave, me qiltërsin tënde më ktheve pas në kohë, në këtë përvjetor gjyshi të uron dhe 1000 pranvera të lumtura në botë. Nga vëllimi poetik, ju falem ju o bukuri hynore të poetit dhe gazetarit të ndjohë Lurian Gëzimloka, po interpretojmë me poezin Fis me gen burnie, Fis me gen qëndrese. Kjo poezi i dedikohet Fisit Loka, që qëndron kryelart në vendin e rënjeve dhe kudo që ndodhet në Shqipëri dhe diaspor. Fis me reze djeli, Fis me dritë hëne, në kërkim drejti shkoj në shtigje emre. Vitet i kintutje, loka vjen të hu, me shumë virtyte me rënjit këtu. Me rënjit ndëlur, besë bukë ndërë, në gjunë në zbije kur, dje, gjithni, sot dhe gjithherë. Gjitha fjalë që mbanë shpirti, gjitha fjalë që mbanë toka, nisën radhë radhë për ty, o fisim loka. Fis me gen burnie, fis me gen qendrese, rrit në kulla besë dhe në sofra buke, në prështigje shprese, me batare pushke. Teksanët e lokës, ende mbrizojnë verët, hingëllin kuajt, blegërin në shqerët. Të rënët e nemqës, kalur fel në grop, burët trimët e lokës, jo, nuk e kalbë këtë okë. Nuk e kalë bëdheu, nuk e tret toka që nga Skënderbeu kanë e bërë epoka. Në luftën e madhe, luftën legjendare, bitë e lokës ishin në radhët partizane. Loka fis me bes, fis që së nënstrua, i dhaluar shpres kur së tërpërua. Kur nuk e pa shpinë në armiku të rëthia, rukton katë liria, sot e mira vjetë, palësën e burnisë, Plumbi do të se vret, nuk e vret plumi, nuk e djeg zjari, fis me djeg gjithkuni, sa po me djeg mali. Po me djeg mali nisem fluturim, ti vjen para meje, vjen me vargun tim. Kujtimi të babajt Duliman Loka
Baba, që rrugën të shkenisu në pafundësi në amëshimit, po hedhë ca varë që në të ngrysur në gjurëm të ikura të kujtimit. Në rrugë ku ëndra dhe fati utojnë bashkë në një kërsi, baba të ndoj që unë ingrati, po doja të isha edhe unë si ti. Nga luft të avije me tri plagë në lurë, modelu bërët për të tutë besnik i fjales si qdo burë. Shumë kohë që ndrove në Tiranë, ti tek solakët gjete strehë, mitësi në ruajt e gjithë sa vdiqe dhe si trashegim ti në alene. Në mes Tiranë si shpirt mirë që ndrove burë me besë lure, dhe pasi vendi u bëj lirë, prap në lurë, këmbë në vure. Për veten nuk me folje kur, baba, si tunde kur ti dekoratat, as kujt në jetë që bërë urë, si doje loqet, si doje lëvdatat, po si doje shtrijet, servilizmat dhe ekstremizmin, barbarin, nuk bërë paqe me idiotizmat në zemër, pa të Shqipërin. Kur lura do të vinë të kufit, në balë u prinë e ti lurnjanëve, nuk e lëshojmë në trullin tonë, pa u dërë flaka këtyr anëve. Nuk në hyni dot në pjesë, aty ku është dheu, Lurian, ne kemi fjalë dhe kemi besë, po për kufi, vdesim të tanë. Kudo, kur bie fjala për ty, baba dëgjoj veç fjalë të mira, dhe mbushëm plot me kënari, me malin që ma ushqen dita. Baba, u mbushën plot 15 vite që ti ke marrë rrugën pa kthim, frynë erë malin ndërkorie, me mungon shumë baba im. Të kisha fjallën veprën tënë, nuk do doja tjetër bosull, do i ke rrugës gjithë anje, si qik pas dritës e mira flutur. Gjunë një mëngjurë me lëranët e tu, të zbari dita, të ngrysi nata, gjurë mjezore duke lënë në punë, në mort e ndasma, baba. Nuk dhe të mbash shumë se unë isha larkë teje në shtekime, ti asë natën nuk flije gjumë, shqecimi për bitë të kishtë hije. Dhe fjala shpesh të ish ilaq, të ish balsam për fukaran, për halëgjim që zgjen dërman, për të urtin dhe maskaran. Të gjithë njëhje, i daloje se cilit jepet ti mëritin, në bal të kohës sërbes shkoje, ti e pas një frigë, natën dhe ditën. Unë këto vargje për ty, baba, i hodha shpejt e shpejt në fletë. Të ishe gjallë, zdo të guzoja, se vargjet nuk janë punë e letë. Prehu i qetë në ato livave, ku e rëmon lulja frëmon gjethi, ku kokën preh hënë në mbimale dhe pylli a roba mbreti veshi. Baba, që rrugën të shkenisu në pafundësi në amëshimit, po hedhët sa varës në të ngrysur në gjurëm të ikura të kujtimit. Sa herë më duhet të flasë për kolegun, mikun dhe shokun tim, Lurianin Gëzim Lokaj, nuk mundet të mos shpreh për të konsideratat më të larta. Sepse Gëzim Loka është njeri me virtyte dhe cilësi, atë e karakterizon drejtësia, këmungulja, pasioni, bururia, besa. Në të gjithë vërprimtarinë e tij si ish ushtarak, dhe sot në vërprimtarin shoqërore e krijimtarin e ti publicistike, letrarotistike, me poezi e prozë, Gëzim Loka shpreh veti e cilësi, virtyte dhe vlera. Unë Gëzimin thash e njof që ka herë si ish koleg ushtarak. Në të gjithë jetën dhe vërprimtarin e ti, Gëzimin e ka karakterizuar karakteri i fort, burror, vullneti, këmbullja, pasioni dhe profesionalizmi, për të cilat ai përherë është vlerësuar. Sot unë për Gëzimin dua të them e të shpreh se këto cilësi dhe virtyte ai i ka jo vetëm nga formimi dhe karakteri i tij vetja, por edhe si një trashëgimi e vendlinës së tij, e lurës magjike, por edhe nga geni familjar
i familjes së tij biologjike, një familje që në rrjedhën e historisë ka treguar e manifestuar e vepruar si familje adhetare e patriotike me shumë vlera. Gzim Loka është sot një njeri që nuk e ka ndërprerë aktivitetin e tij. Ai është themeluesi i shoqatës Lura dhe i gazetës po me të njëjtin emër Lura. Në shkrimet e tij, në publicistik, në poezi, në prozë, Gzim Loka shpreh dhe përjetëson vlera të mëdha për vendlinën e tij. Shfrytëzoi rastin sot që ta përshëndes Gzimin me disa vargje të mia poetike që jam kam kushtuar adetarit të madh, burrit të ndritur të Lurës, Don Nikol Kaçorit, këtij shqiptari me shumë vlera adetare e patriotike. Lurë magjike, joshje malli, bit i rrite me karare, plot me hire zan mali për kauz komtare. So vështruara me bujari, në këng, krenari e dhimbje, ku trashgohet bururi, pushka që të flakë vetëtime. Këtë vargje i shkojnë për shtatë edhe shoku tim të mrekullueshëm Gzim Loka. Nga thellësia e zemrës, shumë sinqerisht, të uroj shoku dhe miku im Gzim Loka, Luriani me vlera, jetë të gjatë e të lumtur familjare, krijimtari të begat. Pa përgatitur, po ashtu si shumë të mendojnë të da fejtë. Shokjata Lura, sa po është krijuar dhe unë duha të falenderoj shumë a zëmra që më kanë dërguar ftesën dhe marrë pjesë në këtë. Me që këtë shokjate kryeson edhe gazetën Lura, shoku se u një dhe shoku se u një shumë në afer në e shoku një mësë. Gëzim Loka, për të cilën kam një respekt të veçanë, sepse kam njohur që kura i ishte ushtarak në rëfatet e ushtrisë, ka luftuar e punuar me ndërgjegje të lartë dhe më lë tani për shtypjen, sikur këtë vrull që kishte kur ishte i më i ri, sikur po i shtohet vrull i rinor, për të punuar më shumë, për të shkruar më shumë, dhe veçanërisht për Lurën e tij të dashur, për të cilën gëzohemi të tërë ne shqiptarët, ku do të jemi, se Lura është kaq e bukur, sa ajo është shumë vetëm lule, sa ajo nuk thith vetëm juve që jeni vendas, edhe pa tjetër se i cili vendin e ti e dashuron shumë, po a i thith të shqiptarë, po thith edhe të evropianët dhe do të vijë të bota kur ajo të ndërkohet dhe të bëhet me mirë dhe me bukur se që është sot. Dhe këtë bukurin duhet t'ja shtoni pa tjetër, dikush, a i që do t'ja shtoni të t'jeni juve, që do të nëzisni, që të qeverin që ka fuqim më të madhe për të investuar në Lurë, por do ta nëzit dhe të bonë më të e për shërtjata, edhe me shkërimet e tyre, që pa tjetër do të bëjnë, edhe do të bëjnë të mira, pra nda ju në kam shpresën edhe gëzimin e madhë në vetën time, që gjdo një ere duhet përkrahur. Edhe unë, pambarësisht në shkuti kam sot, e përkrah me gjithë zëmër, dhe se do që t'jenë qëllimet, ajo t'a vazhdoj punën, se kur do që pengohesh, duhet ngritur edhe të vrapo shprahur.
asë njerë mos desim me hapë. Prandaj, ju falenderoj të gjithve, falenderit edhe juve shoku Gëzim Loka. Kështu, na kam, e kemi mësuar me falenderit shumë. Të nderuar pjesëmarrës, unë jam, si se tha prezantuesja, jam redaktori i gazetës Veteranëve Kushtrim Brezash. Këtu kam marrë sigurisht nëmër të gazetës, sepse të redaksi sepse Gëzim Lokën ne kemi një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të gazetës. Por unë Gëzimin e kam miq kemi shumë, po Gëzimi është një miq i veçantë. Prandaj kam marrë me shumë dëshirë në këtë ditë veçantë, kur prezantohet Shoqata Lura Jonë dhe Gazeta Lura. Lura është e veçantë në teritorin e Shqipërisë. Unë jam nga Vidhkuqi. Vidhkuqi dhe Lura janë si dy nga krajina më të veçanta të Shqipërisë. Sigurisht, ato kanë qenë edhe prej kohësh, kanë qenë qendra të veçanta turistike. Po kjo kohë e tradicionit ndikoi përkeq në këto të dy krajina dhe ka dëmtuar shumë. Duhet që të ripërtrien ato vlera që kanë patur këto dy krajina. Po këto do t'i bëjmë neve, për Lurën do t'i bëjmë Lubnjanët dhe për Vidhkuqin Vidhkuqare. Dua me ty vargje të përshëndes. Lurë më je bukur Lurë, mbete në shekuj një burim. Gur e burave të shuar që ty të kanë nderuar. Një nga këta bura që riptoka është dhe miku im Gëzim Loka. Gëzim Loka, Gëzim Lura, sot urimet për ty prura, për shoqatën, për gazetën, pak suksese ti gjithë jetën. Ju falenderoj. O do bëhet Lura jonë? O mos në thënë që në Lurian, kushtuar ditës e Lurës. Lurë moj, flakërim drite, nga e motë shmja histori, priti djem të tu ndër vite, që po këthehen për sëri. Ma ke shtatin prej sedefi, vesh e mbath gjithi eshi, në gjirin tënd dehet edhe mbreti, i duket vetja, por si fëmi. Në gjirin tënë që elin agimet me ngjyrat të ndezura jargavani, në syrin tënë të bukur asgjimet janë kaltërime prush si zjari. Stoli e dheu të lashtë arbror, ti palce dheu të tokës iliriane, ku bujtën mbretër e perandor dhe gjurëmët e tyre këtu sot janë. Ku lahej të uta me qumësht drite në netët me hën 15-qe, ku vetë Cezari tash 3.000 vjetë në gardë Luriane mori me vete. O moj Lura me karare, me adete mal më vete, por si shoqet hyrë në vale, vështrimin në historie trete. Jemi këtu në pragun tëndë, ku frimon çdo fije bari, ku çdo plagë ende në dhëmbë, ku mbulon në zemra malli. Ku në nguva me ujin akull, ku në nguva me ujin akull, fle një bot plot mbrekullime, ku çdo ndjenjë rjedh krejt e pastër, pa pekule, pa mashtrime. Kënga këngën të pasoj, valja valen sup më sup, çdo pëllëmb të jehoj, në këtë tokë me emrin Lurë. Erdhën djemt, ho erdhën burat, erdhën vajzat gjeraqine, më shumë uj po sill kanë gurat, më shumë bar kanë ndër lëndine. I eshia rjedhuj varë,
si çdo prekje në çdo rudh, në këtë troll ku jemi të parë që nga mbretëresha të ut. Në këtë troll me zjarë baroti, ku qëndroi vetë Skënderbeu, do të vim ne mot pas moti të marim forcë si anteu. Ditë e lurës, ditë bekimi, ditë me parzmore drite, na sole reze ndriçimi në kra ëndrash, ti na rite. Si në baladat shqiptare, rigjeti motra vlan, gjak e rëjnë këtu në male, na kthyen në kotë parë. Na kthyen në kohë bekimi, ku vllaznimi kishte duk, ku e drejta larg tundimi, me të drejtët hante buk. Priti lurti djemt sojli, priti vajzat gjithë nure, do të kthehemi përsëri, të bëjmë lurën fush me lule. Ta bëjmë lurën tok premtimi, gjethe shprese të qel dita, të rjedh djersa në pik vlimi, të buis në çdo kull drita. Ne e duam çdo grimc dheu, dashurojmë çdo fije bari, në nortek, ku bën gjumë riu, digjet mali, prush si zjari. Këtu lisat, bjeshkët rudinat, flasin me vetë rret në qjell. Proskat, plajat dhe lëndinat, mbrekulli janë nën këtë diell. Ditë e lurës, ditë e madhe, ditë me pagzim bese, kënduam, hodhëm vale, ndezëm një lurë, një zjarë shprese. Vizituam pragje kula, ndër kopshtie, ndër ograja, bashk së toku, gra e bura, ndër livadhe, në përplaja. Pim kafet gjithë lezete, të të ëmblit dhe Lurian, ngritëm kupa me shëndete, për Lurian, ku janë, kus janë. Jemi betuar, fjale vepër, një betime bëm të tanë, o do bëhet lura jonë, o mos na thanqin Lurian. Do rihapim bese karare, do ringjallim o ato, do të japim rrugë zhvillimit, të bëjmë jetën lule në male, të jemi bi të bekimit. Të ngrejmë muzen e lurës, të prehet vet historia, të japim dimension kulturës, të kthehet në lurë rinia, të marim në dorë timonin, ta çojmë lurën vetëm për para, të mbushim pragjet me zëra jete, të gjallërohen livadhe dhe ara. Kjo ditë Luriane që nisi rrugë, le të vazhdoj në përjetësi, në gjirin tëndë na flet çdo rudh, ndaj do të kthehemi përsëri. Shumë i nderuar që nëpërmjet këtij video mesazhi, të uroj mikun tim Gzim Loka me rastin e përvjetorit lindjes. Gzim gëzua ditëlindjen, u bë 100 vjeç, shëndetë mbarsin familje. Gëzimi një person me karakter të fortë ushtarak, një person i ditur, një person i lexuar, një person të cilit i pëlqen arti, kultura, një person që merret me promovimin e vlerave kulturore prej zonës për cilës vjen lurës. Gëzimin e shohim si një shigje drejtuese ku jo vetëm unë, po edhe të rinjtë sotëm, duhet merrem më shumë me promovimin e vlerave kulturore prej vendeve për cilin ne vim. Gëzim, vazhdo kështu, sepse do kesh më shumë fuqi, më shumë gëzime, më shumë shëndet. Zotit të bekoft, gëzuar ditëlindje. Cep më cep të shqiptaris, dal e mbledh unë një nga një kujtimet që s'kan të sosur, atje ku ëndrave u dhash zë, me shdo cep dhe u i marosur. Ku nisa unë rrugën time, shkrep më shkrep, gurë më gurë, të kështë do ndjenjë e ollin time, shpirt e zëmër në flamur. Shkela fush e shkela mal, nga kufiri thell në kufi, në çdo fshat, në çdo qytet, mbolla bes kora dashuri. Që nga Shkodra në Delvin, nga Librardin Leskovik, kujtimet që më vene vin, që më ndizet mali me vërtik. Që nga Dimbra, me nëntë male, në kosh dhe vol e salari, mo shqipja i me mhalle, ti më fale veç mirësi.
që nga mokra gjithë lezete, tek saranda e si një fdeti, Shqipërin e mora me vete në ditë halli, në ditë lezeti. Në lur ku mra koka, në dibër ku rjeth ujvara, më të bukra se Evropa, këto lugje, shkrepa dhe ara. Këto stane gjithë i eshi, bujtina ditë natë shtruar, më ushqyen me dashuri, më mbajtën shpirtin përvëluar. Në matë ore shqiptaris, me buzukun ka uthuar, bujari e mirësis, në atë vis ka lulizuar. Në Shkodër e zbrita hënën, të pjaqumë është në Birozaf, u mori Shkodran, ja dash zëmërën, hapur kanat më kanat. Lezh o vis mirësie, ku dimër fryn, ku dimër verë fryn veriu, kam një det dashurie brënda se mbajt do t'i ziu. Njërës punë e sofështruar, të zgjuar plot saltanete, zëmrat i mbanin në duar për mikun sikur për vete. Në Vermosh, lartë mbi plaja, në gjithë të Alpeve bukurore, fluturon Shqipja në ato maja, raca me bukur arbënore. Në Kukës një lumë drite, ma përmbyti fantazin, lumë me bukuria fërdite, në supë e mbajtë e lirin. Puka vetull djelbëroshe, irin hëna mbi qerpik, male fusha bukuroshe, njërës të bukur simpatik. Në Mokër në gjithë malit, piva me doli dhe hënën, me mokrarët shpirt lëvduar, gjeta babën, gjeta nënën. Gjeta vlanë, gjeta motrën, sofështruar shpirt bujari, në kujtime e mbarta mokrën në mes zhegu dhe acari. Në Sojnik, në të bukurin fshat, ku dhe pjergullat janë bujare, njoham miq u nërdo shpat, miq e shoqëri të madhe. Elbasania qif pashës, bikala e ndër sokak, smapi zërmën e bardhë si me të bukurin zambak. Librasht e qytet më vete, njërës të mirë duar ardhë, din lezetet e kësa jetë qofshin burat, qofshin gratë. Rajsa me saltanete, njërës të mirë dhe fisnik, nuk mendojnë vetëm për vete, din të mbajnë mikun mik. Prenja si me zëmërtrimi, me të madhe në dashuri, verë të duke dhe me shdimri i pret miqët me dashuri. Po gradeci Lazgushit, pi dhe dhejt me musht hëne, i vjen muza e poetit dhe efton në nota këngë. Kosha lule pionere, timoniere shqiptaris, më priti me bukendere ti e zemra e mirësis. Në Kolonjë ku frynë veriu dhe tretë shpirt të shqiptaris, mbreth mbi pret ndihet veriu nga sedia e bektashis. Në Luginë dremith naimi, bilbili me gjuhë diellore, avdyli me besë buri vjen nga larkë trojesh arbënore. Berati me vezullime, në çdo gur fle lashtësia, vjen e hyn në këngën time i lasht sa përjetësia. Mizeqeja fush pa fund, hambar dhe sofër bujare, shok me besë si gjena skund, si në këto vise bukurie. Fjere lush unë bas hambar drithi, fushës arë qielit kre, mizeqari është i gjithi shpirt që vesh të mirën je. Të pelena shkëmbë dhe gurë, nën qepalat të aliut, digjet pritet për flamur, dhe rebes i jep njeriut. Gjirokashtër argjeroja, me qepala prej graniti, në gjirin tënd të vdisja doja me kultur shqipen e ndriti. Vlorë me hale dhe me nure, ku im zot Nikol Kaçori, vuri zemrën bi flamur, historia rrugën mori. Malakashtër shkëmbë dhe brinjë, male dhe gërse thepisur, ku fle gjoka në lëndin përjetësisht në udhë nisur. Mosaranda gjithë lezete, skuma blusi fëshfërim, lumë kushtyt të bëm për vete, o zambak, o trëndelin. O përmeti lule shumë, djem e vajza por si yje, një dafin e kam dhe unë, si kuror mirësie. Dhe në Laç e në Kurbin, burat ulen bëjnë kuvënd, buzagazës t'i djeli undrin, balë dhëndi mitë zënë vënd.
Në Tiran unë dalë hapin blerimi dhe kënga pas mëndoqen, të këthirita ëndrat dhe shtatin së toku rendëm bashkë me epokën. Gege Tosk, Malsia Lia, Gene Gjak me vull shqiptari, që më vini kujtime shtëmia rrugëtimesh ku dola së pari. Rrugëtimesh më shkoj jeta, që nga jugu thellë në veri, në pengesa me tatë pjeta, zëmra dëng me dashuri. Zëmër shpirt i përmaluar, endem sot e kësaj dite, duke lypur të kaluarën, mbetur në përshtigje drite. O ju vise shqiptarie, ju më jepni frymëzime, ju pasht ndërvite rinie në çdo stin të moshës sime. Fëmijëve të mi, e Miranda, Matilda dhe Drini. Në jetë vim duke qarë e klithur dhe ikim me kujtesën e trazuar. Të lumtur jemi kur punën e nisur e qëjmë në fund, as kënd pa lënduar. Ikin vitet me revan në kokë, tani po plakem, po më ndahin gjujt. Ju kam më të qmuarit në këtë botë, më jep një jetë të më sëndihemi huaj. Më jep një shpresë ku gjithçka rënkon, në peshën e mangëthit dhe delirit pa fre. Më mbushni më gëzim ku shirti gjermon, më ngreni nga humnera në qiell pare. Fëmijëve të mi ju kam përsi yje, ju dua dhe pse nuk ku a the me fjalë, por ju në e lyp nevoja e jap kryet, kam shpirt të budh dhe ndjeshmëri të rallë. I sirë dukem, pami në zërzezi, që ti bësh, natyra luriane ma ka falur, po më vjen keq dhe për një flatër zogu, dashurinë kam krye fjalë të pashpallur. Nuk i dua shtirjet, fjalët e mëdha pa bukë, lëmotitjet bosht dhe pa gjë në tras. Nuk jam as shenjtor e as enuk, por jam një baba i dhemshur zemërart. Në çdo hap që hedh ju kam me vete, meraku për ju mi trazon ditët. Në mendjen time jeni çdo qas, sa do të hikin stinat e kalojnë vitet. Mos prisni nga unë deklarata dashurie, jam natyrë alpin, i ftohtë, kalkan. Por zemrën e kam të butë dhe ndjeshmëri fine, mirësinë e kam në gjak, ju bën derman. Nuk e lash vila, pallate, resorte, konto të fryra, llogarish bankare, por ju lash pasurinë më të madhe të kësaj bote. Kur e lartë të jeni, nuk ju bleva me pare. Nuk ju bleva nuk u shita në rrugët e vesit, për interesat dhe përfitime materiale, i pastër që libar gjerë në fund të mbesit, me ndere e dignitet në këtë botë të madhe. Dua që t'ju lë disa porosi, të thjeshta si buka, si kripa dhe ajri. Në jetë puna është mirëqenje, lumturi, të ngren nga hiqi dhe të bën një pari. Puna është liri, është dignitet, të bën me miq dhe me shok. Nga puna këmba këmbës sërshet, madje as në ëndër kur je në gjumë. Fjalët kije një fjalën, besën besë, shikoj një tjetën gjithmonë në sy, ku ka drejtësi, ka bëllek e shpresë, në stresë banon e ëmbël dashuri. Punën e sotme mos e lini për nesër, bëni gjithçka në jetë me pasion e mirësi. Është i lumtur kush na lë një vepër dhe kujtohet kur nuk është me respekt e dashuri. Fëmijëve të mi, ju kam porosi yjet, ju dua dhe pse nuk ju them me fjalë. Kur vura unë këmbën, nëse vini kryet, do jeni të qetë, pa shqetësi me andrallë. Fëmijëve të mi, gëzimi im i parrëfyer, me ju krenohem se jeni të mbarë. Faqja e bardhësh veç punë e kryer, për mirësin kur mos prisni rallë. Kam shpirt të butë dhe ndjeshmëri të rallë, dhe pse në dukje të regon ashpërsi. Kjo poemë desi li të vje bardhë, t'ju gjetë të lumë të rë fëmijët e mi. Gëzim ju përshëndes dhe ju uroj nga zemra gëzuar ditëlindjen. Edhe në qinë të tjera miku im dhe gjithmonë qofsh i shëndetshëm dhe i lumë të rë familjarisht. Gëzim kaluan shumë vite që jemi njohur, para 23 vitesh. Kuptohet që shok të mirë në momente gëzime e idhrime, sepse jeta e ka të tëra, mirë është ndodhen bashkë, po jatë që fati jonë kyqe dhe unë ju flasë në mërgimi. Dëshiroj çdo të mirë për ju shoku im që keni fituar zëmbrën time, për si burë me besë, besnikëri dhe gjithë vetitet vërtytet më të mirat e Tipranit. Uroj dhe i herë gjithë. Lurti moj me saltanete, një gazetë e ke për vete.
kushtuar gazetës Lura. Lurmoj me saltanete, me shumë hire dhe lezete. Një gazete ke për vete, ti ujdis gëzime dhe derte. Ta ndriçon balin dhe nurin, ta ndriton gruan dhe burin. Ti jep kra krenaris, ti jep drit urtësis. Një gazet si Meteor, që flet me zemër në dor, lurmoj me shumë adete, një gazet e ke për vete. Në dor ta jep historin, me zemër ta fal mirësin, të ujdis me reze hëne, të bekon me ritme zëmre. Kjo gazet me emrin Lura, ka bër vënd në od me bura, ka bër vënd në vënd kararesh, ka bër hije në mes malesh. Ajo thot vetë vërtetën, ngre në kult nderin dhe jetën, të larson hiret bukurin, është i laç për vet njerëzin. Ajo është për Lurën ton, çdo ngjarje i bën jehon, në të gjen pasqyrim çdo kujtese vendi tim. Kjo gazet që shkon në Lurë dhe kudo ku ka shqiptar, nuk do ndalet së dali kur, Lurë, Lurian i ka të parë. Lurë, Lurian, kudo që jeni, këtë gazet simbol ta keni. Që nga Shkodra gjerë në Vlorë, është tribun e Lurës sonë. Që nga Lezhë në Sarandë, nga Përmeti në Tiranë, vjen e shkon gazeta Lura, këmbë kryq që ndronë me bura. Ajo thot veç të vërtetën, mbron lirin, nderin dhe jetën, dhe godet çdo poshtërsi, nuk është më, me asë një parti. Moj gazete Lurës sonë, mos undalë ti me jehonë, në përrugë shpat më shpat, hapi dyërt, kanat më kanat. Hapi fletët por si zambak, shkolla i mëronë në çdo pragë, se sa të ketë Lurë, mbi dhe, gjithë lurianët i ke atje. Dege rënjë një lule bashk, dashurin në kocke asht, mirësi në gjak dhe gen, krenarit den, babaden. Lurë moj, o tokë mirësie, në çdo gur himn krenarie, në çdo lule, shpat më shpat, dehet pjalmi në përflad, dehet jeta gjitha rom, në çdo cep të lurëson, dhe gjithçka pasqyron gazeta, ku nis puna e kulmon jeta. Ku ka rënjët historia, ku frymoi me gjak liria, ku ka shije buka, kripa, ku kanë shije nata, dita, ku në çdo dru, në çdo gur, ka një bëm, ka një flamur, ka një rënjë, një histori, pasqyroi moj gazetë ti, pasqyroi moj gazetë Lura, bëjti vënd, ndër gra e bura, hape zemrën në çdo vatër, shteg më shteg, e në çdo ngastër. Ndize zjarin, thell në zemra, fute Lurën në përëndra, farkëtoje historin, gen më gen e ke lirin. Lura jon, gazet për ne, kudo që jemi mbi këtë dhe, jemi vlezër të një gjaku, jemi bi të një pragu. Shkruani, shkruani o Lurian, le ta bëjmë gazetën Lura, një tribun që ngre veçura. Ku të kalojnë lurianët e mi, mira vjet në histori, nga Cezari tek Pompeu, këtu lindi vet Anteu. Këtu bëri banjë Teuta, këtu sreshti kur lufta, këtu i ka rënjët Iliria, këtu nisë gjithë Dardania. Daj gazeta ka mision të ngrej në qelë Lurën tonë, historisti jap drejtim nga lashësia në amshim. Të prek plagët e tua o Lurë, për tej, për dertet që ka çdo grua e burë, t'ja vër dorën ledhatuse për mbi plagët acaruse. Daj të duam moj gazet, ti e zani yni vërtet, je ulnaj, je tribun, histori që nuk vdes kur. Rite shtatin Lura jonë, qo mesaje ku do që shkon, ta bëjmë Lurën kopsht e deni, krenari e gjithë këti vendi. Perandorët shtëkanie, Lurë moj perle ilirie. Më vjen vargu gjithë lezete, gjithë razime bukurore,
lurë shmi bëre për vete bretëresha e perandore. Lurë mo ishte paska ije me qërpikët yjesuar, kënarin kuror në krye fron lavdhije lartësuar. Lurë mo i kur jeth mala të përthej dhe anë më anë, ku legenda dhe prala tek me të vërtet një anë. Ku shdo flet, shdo drua gurë, tregon një bëm historie, ku fleshqip janë biflamur me gjëmime prej lavdhije. Në gjirin tëndë, ku frynë puhia dhe dhehlulet gen më gen, flet tapur bar historia koha që iku, koha që vjen. Vinë motet me ropam, me gjëmime dhe stuhi, shfar në ty o nënt Adam, 100 fish na edhe ti. Lurë më nuse e stolisur, me gjerdan gushë më gushë, të natyrat ka ujdisur perë në malë dhe yllë në fushë. Erdhen mbretër perandor, princa me kurorë lirie, zëmërën ty ta dha në dorë, lurë mojti perle i lirie. Erdhen e ti panthesaret, veshur bathur gjithë stoli, zëmërën ty ta lanë tek malet dhe një malë me dashuri. Në përshekuj mi vjeçar, vjen të uta mbretëresha, lajet në tënden ujvar bashkë me vajzat sokolesha. Lëkura e mbretëreshës e lemuar si alabaster, erdi në thyrë të vjeshtës me bekime në zdongaster. Ula me qumë është hëne në govatën e ujvarës, ish magji a i mazh andre që po fekste poshtë malës. Genti mbreti Ilirian në lurë veronte çdo vit, në hyjet që prushëronin sikur friste me perëndit. Sikur i bënte Zëdheut tokës së lashtë Dardane, i bënte Zë Skënderbeut që më vonë erdhi në këto male, i botës perandor Cezari. Fle një natë mbështjellë me yje, këtu tha qënka parajsa të vdesësh këtu ka hije. Batotim trimi që ndrestari këtu përgatiti ushtrin, ja thë prangat sklavëris kunora ja njohu trimërin. Gjergji kryeprisi ynë në lur kish gardën e ti, kur e thëriste arbërin apte flet në histori. Kur e vrigëllin të shpatën, dridhej tok e lasht luriane, portës lartë ja kalte datën, zjarë shprese ndiste në male. Princa duk ambasador, klerik fort të respektuar, në lur u bënë meteor dashurin tënde duke dëshmuar. E ditë Durhani, mendimtare, në lur bujti me Lurian, më shqiptar se çdo shqiptare në lur tha janë të gjithë të parë. Eduard Liri piktori, hua ty ti morin gjyrat, bukurin penel ta mori sharë me dritë gjithë fityrat, dhe fanoli që ndreshtari poeti me shqim të madhe të dhavullën më i pari me më të mirat hedhësh valle. Baram Curi luan malesh e që jak ndërtuat vise, loti thinjur që për malesh fjala si të shpate priste. Lufta madhe me gjemime të përpiu në gjithësaj, lurë moj palëve të time nuse me bajrak të rallë, me Mehmetçeu trim menure, kur të erdi për vizit, në sofrë zemrën javure ja servire dashurit. Lurë moj me karakole, me kararet malën bi male, sfar në brazda kohën bole i kore ndër mi vjeçare. Burat e tu trima fodull dhe gratë si gjeracina, nuk e ullën kryet kur bi meret dhe vetëtimat. Lurë moj e bukura e dheut, me qërpikët rubin loti, ku mbajnë zi për Skënderbeun lurianët mot pas moti, mos e ndalë moj nën hapin, meri dhjemt e tu në gji, më të mirën ty të japin të të falin veç dashuri. Në gjirin tëndë ku frim puhia dhe dhehlulet gem më gem, që po apë ka fletët historia një për një bëma të rëfen. Lurë moj e bukura e dheut, veshur mbathur me stoli, mi e fuqisit toka anteut,
zemra jote mëre me gji. Mirë se vini o Lurian, kushtuar ditës e lurës. Lurë moj me karakole, me fortesa, me kështjela. Lumja ti që faru dhe more, granit jashtë e qilit brënda. Rrugë e fatit pas të ndjek, në përshtigje, ëndër drite, në zemrën tënde ti monument, i ke bitë shqipe ndër vite. Po të vi në radhë rallë që nga Shkodra gjerë në Vlorë, Lezhë, Shkodër e Sarandë, ushtojnë malet me dobor, ushtojnë grykat, male fusha, sokollin runja me fletë, në përdrur gazmojnë arushat, buguri, deg e fletë. Lura ime shtatë kunor, me fëtyrë të larë nga vesa, priti djemë të tu dasmor, priti vajzat, sokollesha. Ja, po zbarë dhe lumja ditë, kalendari thyet fletët, gëzo lurët, i hapi sytë, po të kthehen por si bletët. Po të vinë në prejër besë, tek një prage, tek një votër, të të ndezi një zjarë shpresë, të takohen vëllaj motër, të takohen kushurin, fare fis, ku janës janë, të ndezin zemra si qirin, në këtë troje, këtë vatan. Të gëzojnë Lurian, si u i varë të rjedh bekimi, bura e gra nga janë gjdo anë, në këtë anë dhe me stin blerimi. E janë i ju, o Lurian të mi, të festoj me gazë e besë, ti shkrim zemra si qiri, ti japim lurës pak shpresë. Ta ndërtojmë pragun e kullës, të hapim themele tradit, në gjdo derë ti hymë punës, ta bëjmë lurën o asë dritë. Ti rikthejmë kodet, kararet, bujarin që s'kam barim, ta qëmë jetën mu të këmalet në gjdo kullë ku delë tymë. Në gjdo kullë në gjdo vatër të bleroj dita gjdo njërë, dashurin ta kemi afer, këtu ku lindëm me dëshirë. Këtu ku toka gjdo grimës dheo, ka një shenjë dhe ka një kodë, ku ka lorësit e Skënderbeut, kërë e princit i dolën zotë. Ku ndezë zjarë e lufte, gjerë në qilë të Shqiptaris, ku ndër vepra të arta pune shkëllqeu djersa e rinisë. Lurë moj bede në stonisur, me tradita, malë më vete, si që nisë e ke bitisur luft me krajle e vilajete. Luft me menë se serbli, me pushtues anë e mbanë. Mira plas ku që në gjijë, mira yje të rinë pranë. E janë, mblidhur një Lurian, shpirt e zemrë dashuruar, në këtë vis ku të parë tanë, bujarin e kanë trashiguar. Brez pas brezi e mot pas moti, buke besë për mik e hasëm, që nga kohë e kastriotit, fis në krin e patë mafër. Mal më mal, kodër më kodër, bjerë ti dau dhe klarinet, po të kthehen djemët në votër, po vjen mirësia vetë. Po të vinë me deke farë bite tu të mirësis, gjdo Lurian është veti parë, është bekimi perendis. Ti ndërtojmë kula dhe pragje, ti ndërtojmë dezur prur zakonet, ti pastrojmë ledhe dhe vazër, ti lartësojmë zemra gjerë në fronte. Jemi Lurian bi Dardan, ku ka bujt vetë qezari, ku me plagë me gjiva tanë, sokollin sa tundet mali. Dorë për dorë, sy më sy, të mblidhemi të gjithë tokë, ta vishim lurën me stohita, fisnikrojmë sot e motë. Lurë moj që e përpjekur për të gjallë për të vdekur, për misione, për kaos, dashurin e kemi hapudh. Dashuris i ke hapudh, dashuris të ndjek ka pas, mos e ulti kokon kur, veç për para, ec me gaz. Lurë moj me roba feste, veshë mbathur me stoli, fortes dije dhe djep dije, po të vejnë ditët të mira. Lurë moj me robe feste, veshë mbathur me stolira, fortes dije dhe djep jetë, po të vinë ditë të mira. O nën, që më fale të gjitha dashurit, në kujtim të nënësime, të shtrejnët, e të paharuar shkurt e loka kaqori, nga biri ytë Gëzim Loka. Dita mbeti në zenith të ëndrës, u thye dhe grimcua në vargun tim, kam dalë të mbledh kujtimet e nënës, i djegur nga malli, i gjerë në prushërim. Kam dalë të eci në gjurmët e saj, aty ku ajo shkeli në ditët e pakthim. O zemër mbahu, mos u shkre në vaj, fiksoj e kohën e pash shpirt, vargu im. Tani nuk je, nuk ta dëgjoj më hapin, as zërin fërshërlim drurësh i eshi. Radarët e kohës as një valë nuk kapin, veç valës e përjeqme me emrin dashuri. Ike nën, ike, në rrugën pak thim, në rrugën e gjatë
dhe që nuk ka fund. Pas na le mungesën tënde, vaj, trishtim, s'do të shohim më në asnjë kohë, askund. S'do të shohin lisat e motshëm në Zabel, as bari në ujët e krojeve gjithë melodi. Në pragun e përjetësisë imazhi yt del, o nën, që më fale një botë me dashuri. Zoti ndjej më hapat e letë si era, as zërin tën të ëmbël ledhatus, e ftoht, pa ty na erdhi edhe pranvera, me pshërtimën e barit dhe shelgut lotus. Do të qaj lura, maja e kunorës, mallat e kësa ikën do të pshërti, si e bukura ime, por si lulja e borës, pas lë një bot me mall dhe dashuri. Do të trishtohet bari në livadhe e lëndina, drurët në pyll për ty do derdhin lot, hire plota ime, por si gjeraqina, hike, ku më nuk thesh në atë bot. Kanë betur larg, në mjergull e vetmi, lura jote e dashur ti vajzë të kaqori, dhe lëndinat ku shkele ndërmote në rini, ku dashuri e jetës në ato pragje rrugë mori. Na hike nën, na e vetmove prillin, si vjet as lulet as bari për mua as kanë kuptim, as në ëndra e mira ime s'po më shfaqesh, mos pate ndonjë breng, ndonjë pendim. Në kam mbyllur një flam me një emër mizor, që ndrojmë në një hije frike dhe trishtimi. Ti ike si një lule s'pate dhimbje, as teror, te këti nuk zinin vënd paniku edhe mashtrimi. Ti i doje lulet, zojtë dhe pranverën, dhe në pranverën a the lam të mirë, hikja jote valzon fushave me erën, hikja jote në gjak ma injektoj mërzin, hikja jote ma mbushi shpirtin me trishtim, dhe zemra në gjimë më klith me tërbim. Sot e sa të ketë jetë deri në amshim, do të të mbartë mbi supe të lehta vargu im. Ike nën, ike në rrugën pambarim, në atë rrugë ku një ditë do t'ikim të gjithë. I lehtë të qoftë dheu dhe ky vargu im, o nën, që më fale të gjitha dashurit. Na ike nën, na i thave mimozat, u vyshkën trëndafilat në bache, po ti ishe dhe mbete binjake me ëndrat, veç mirësi mbole ti në ato pragje. Kanë mbetur larg, në mjergull dhe vetmi, lura jote e dashur si vajzë të kaqori. Shko të vllaj Ahmeti, të pret në vetmi, dajën tim vdekja para teje e mori. Pranvera veç u thinj, marsi po lëngon, dita humbi e mira ime çdo kuptim. Atje ku ti je nisur nën dhe po shkon, koha nuk ka fillim, nuk ka mbarim. Preu e qeto dashuri e madhe, në jetën e jetove me shumë dinjitet, dhe brodhe lëndinave të lurës si surkadhe, mes bukuris alpine, bukuri që të pret. Ike nën, ike në rrugën pambarim, në rrugën e gjatë dhe që nuk ka fund. Pas, në le mungesën tënde vaj trishtim, zdo të të shohim më në asë një kohë, askund. Lam të mirë o nën, o dritë lam të mirë, koha dhe apsira kanë humbur drejtim. Prehu në paqe, o ëngjëll i dlirë, po të ndjek ndërjullësi, ku do me vargun tim. Të falim i lurë o bukuri hynore, të falim i lurë o bukuri hynore, o buze sy, o vetull vetullore, ku dehet lulja ndër plaja virgjine, ku
frimon drurin ndër maja alpine. Ku mizon dhije egër ka prodh mbi kepa, ku bio është ajri, bio është dhe vetë jeta. Ku malla përkundet ndër ëndra nusërie, e lurianët përkundet ndër djep lirie. Ku lëndina e shpatina mugullojnë blerime, ku ngjyhet me melhem pema e zemrës time. Ku anda si shmëkatë lindi përsëri, ku hëna lozonjare mban kusullën në zgji. Ku lëndina e shpatina mugullojnë blerime, ku ngjyhet me melhem pena e zemrës time. Ku anda si shmëkatë lindi përsëri, ku hëna lozonjare mban kusullën në sy. Ku kam lënë penge më prejt një fjalë burri, ku fëmija sa po lind prej palë flamuri. Ku plaku duke hek me një këmbë në varë, kërkon të varroset e të lurës karar. Ku kafja dhe rakia kanë shijen e jetës, ku besa e fjales ka peshën e të vërtetës. Ku nuk han buk dredhia dhe lakmia, ku ikin të rivrap, hipovizia dhe babzia. Të falimi o bukuri hunore, me djem fisnik e vajza, shtoj zovale, një shdo gur e drur fle një histori, a manetit të parve gjerë në përjetësi. Këtu pushon do plaja pa mbarim, gjdo mbarsi me rdrit dhe mbekim, gjdo urci me rrug e pakthim, të falim i lur me gaz e përdolim. Të falim i lur o bukuri hënore, në gjunjë të bie veç ty të lyp në dorë, në rënjë e dek të kërkoj pa mbarim, o tokë hënore t'i stre e emritim. Të falim i o lur o bukuri hënore, o drit që vjen nga plaja malështore, ku gjdo plis dhe o frimzon në përjetësi, tek çdo lurian sjell frym e papdeksi. Të falim o lur o bukuri hënore, në prerin tën të mbeten pa. Të falim lur o bukuri hënore, në prerin tën të mbetemi dua pror. Në të bëhem prap fëmijë që rënë pasyjeve, të shkrijem njësh me ajrin deh korijeve. Të bëhem plis ugare far dëshire, të digjem si qiri të ndrisë më mirë, të bëhem me urë nga ku të kaloj dashuria, të bëhem zjarë ku të ngrohet mirësia. Të falim i lurë o bukuri hënore, o vend, o stre, o sofër e brore, o hanë që feks mbi të gjitha ledatimet, o djelë që rezaton të gjitha mbërsimet. Kushdo grims dhe u frimzon një histori, kushdo fjalë burri rukton me pavdekësi. Ku qoftë fëmi e plak me 100 mote, qofsh vajze a grua a zanë qëtoj zovale. Në qofsh mbret prind sa fukara, në qofsh sojnik, e në qofsh dhe budala. Të hape dere kullës kanat më kanat dhe përendije burjeris ty të ullet nga. Të falim lur për kullat me bedena, për gjakun e liris që re në zemra. Të fal për çdo gjurm që ndri në histori, të falim për çdo rrull në ball dhe në sy. Të falem për karakterit e burrave të dheut, për guvat kupin nga gardisët e Skënderbeut, për baton e Pompeun, Cezarin i Tautën, për të madhin Aleksandër që drurët në gjunj i ullën. Të falem për çdo lule, për çdo fije bari, për genin tën të fort me kockën e ashtë shqiptari, për çdo raje zemrë në gjitë dashurisë, për zemrën tënde lur në altar të pavarësisë. Për ato muran malkimit të mencës gjakatare, ku 108 lurian të gjallë ushtin në vare, për ndorët që ungritën me fjale besë paqëtimi, për menqurin e gjyshëve si akt fistikërimi. Të falimi o lurë vëndi kuvendeve, ka shlik të ju bënë fertimeve të shpendeve, në goj hymnerë është të sjepërsh, po hedhvale, o kraflutur në epok të luftës së madhe. Për reshta partizan me flakërim të yllit, për shpirtrat e liris në tënden kup të qelit, për famë që ndjek në faqet të historis, për bëma që shkruan në analet të përjetësis. Të falimi o lur, o bukuri hynore, o trual dardan, iliriano arbërore, ku më rakoka në shekull të kushtrimit dhe renda me kapelet e brezave të gjelbrimit. Për ty të mbarta lur si gur të rënd Sizifi, si që të mbarti baba i gjysh të gjysh ka të gjyshi, në hulltit e tu gjdo dit më hedh një farë, në ëndrat një burri i ëndra më e parë. Të falja më bukuri alpine, më yra mrekullore dhe u i vara alpine, me të petë dëshira që fëtërojnë ka qëllit, dëshirat e lurianve gjdo dit i reze djelit.
Gjithdo dit i reze djeli dhe hana gjithire, o perl e rrethuar me sharm dhe gjevahire. Ku lind veç bese male, bese urtia, kër kre fjale kulave, është krye bujaria. Të falim jo lure, bukuri hynore, o buze sy, o vetu dhe tulore, o visku më ka ënda të lindi për sëri, dhe të vdes me visaret e tua në gji. Të falim jo bukuri hynore, o buze sy, o magji mjegullore, ku fjale nuk ka vlerë ku flet për bukurin, e aktin nuk ka vlerë ku flet për menqurin. Të falim jo lure, bukuri hynore, jepu diel e paqe ti viseve arbënore, jep ju sharm shprejes ti krejt shqiptarve, o lur, ti streja ime, përjetësisht e dashuris. Jemi në poezin ditarim. Mirë mëngjes ditarim. Ti përkujdesje 40 vjet. Ho qast i bukur, ho qast intim. Ma mbushe kohën plot me jet. Me ty në çdo cep i rama dheut. Dhe ku do lam një gjurmë të bukur. Unë si jam me shenjën e anteut, por vendin tim shumë e kam dashur. Ditari im, ku në çdo shkronjë, një reze dritë regtin, dhe jetës tim i jep përvoj, që në çdo hap të ndjek lirin, që në çdo hap të lë një gjurmë, e të mos shuhet kur për jetë, tek ti çdo herë kthe e mun, ditari im, të këti çdo fjalë është e vërtet. Nga libri Ujvar Shpirti, e autorit Gëzim Loka, shkëpusim poezin Kulti i Punës. Puno njeri, derë tjersën e artë, ta kesh alal malin begatin, nga lodhja dhe mundi yti pa matë, kur shplodhesh në mbrëmje, takon lumturin. Mos të të shioj përtacia, lakmia, harrami, ata nuk të qojnë as kund, veç në ligësi. Syt t'i verbon makutëria e shejtani, të komandon në rrugën pa kryet të ti. Puno njeri, derdh djersën e artë, halal e paq bukën dhe të mirat në sofër, halali dhe thërimen t'a shton e t'a bënd detë, dhe paqen e bollëkun t'i ulë në votër. Puno njeri, rikrijoje veten, në çdo fije bari, në çdo pikë djerse, se pas në këtë jetë veç veprat mbeten, dhe gjurmët që lë i ke veç për vete. Poem kushtuar Zotit Alaman Sula, ish ushtarak shëmbullor, piktor, fotograf, montazhier, pronar, vizionar i studios Prestigjioze Flaer. Me rastin e 55 vjetorit të lindjes, më 4 maj 1966, 4 maj 2021. Nga Gëzim Loka. Sa fjalë zemre, po t'i them ormik, se në çdo hap jete veç mirësi ti prit. Se mirësi ti falë, ku doj që të shkelkëmba, në vargje poeme të hysh ma ka ënda. Ditë e natë në studio, yje të rindez, qelit, kamera se shfikson, vetë magjinë e djelit. Magjitë e ekranit janë punë e madhe, driti japin gjanit, dehin një sërkadhe. Në studio në flaer, ti e generali, dhunë ti jep e merë me zelë luftëtari. Me zelë luftëtari me talent të rallë. Në botën e kamerës ti e ndër të parë. Fjallën e ke fjallë, punën e ke punë. Shok ndër shok të rallë, në erë nuk do gunë. Në shërbim të Adheut, që kur ishe i ri, zjarë prej Prometeu, mbanë për herë në gji. Në logore drite, ushtar shembullor, fotograf gjenial, jo tip amator. Piktor me talent, montazhier me fam, studio gaz e shend, yllnaj në çdo anë. Syri të bën dritë, dritës të bën nuri, gjitha mirësit janë tek fjalë e burit.
Nga Bulqize Bukur deri në Tiran, hapi yt veç rend, gëzim në çdo an. Ti ju fal njerëzve lumturi ekrani, fotot bëhen yje, ndrit nuri dhe xhani. Ti je shok besnik, bur me virtyte, ku prek dora jote, ka oaze drite. Ku prek dora jote, fal veç dashuri, punët radhë radhë, çtë ka në jeshi. Jeshi çtë ka fjala dhe kuvendi, por më shumë puna të vë në krye vendi. Mos e merë për mburje, por është e vërtet, kush për tjetrin bën, ka veç shok një jetë. Ku prek dora jote, ku shkrep yti hap, njeriu punëtor kohën në lakap. Nuk e lë të ikë, kur pa kuptim, je thesar virtyti, rofsh, rofsh o miku im. Të nderuar miq e mikeshat e mia, djem i privilegjuar që jam i rrethuar nga ju, miq kaq fisnik, zemër hapur, nga kaq shumë fjalë të mira për mua që shpresoj ta meritoj dhe të bëj të pamundurën për tu shërbye. Urimet tuaja më prekën në zemër, më bëjnë të luftoj akoma më shumë në të ardhmen për të bërë, si që thoshte shenjtoria Nën Tereza, gjëra të vogla me dashuri të madhe. Kam lindur në Lur 65 vjet më parë në një familje të thjesht me tradita pune dhe fisingrie, ku imat më dha mësimet e para të jetës dhe më vdhoqi me shembullin e tij personal në për gjithçka. Nuk është vendi të tregoj këtu shkollat që kam krye, librat që kam lexuar, njerëzit që kam njohur, pasi ato i kam thënë në shkrimet, në intervista të ndryshme, dhe nuk dua të zë kohën tuaj të çmuar duke i përsëritur. Dua t'u them që kur kam veshur për herë të parë uniformën e blerët në shkollën e lartë ushtarake, në akademinë dhe deri më sot, puna dhe rastësia më ka sjellë që të punoj e të shetis në çdo cep të Atdheut, që nga Lura, Peshkopia, Mati, Elbasani, Prenjansi, Pogradeci, Durrësi, Gjirokastra, Korça, Kolonja, Përmeti e Berati dhe në disa vende të tjera. Dhe ta mbyll punën time në Tiranë. Në këto kontakte, anë e kanë Shqipërisë, unë joha me traditat, zakonet, mënyrën e jetes, historinë e përditshme të shumicës e trevave shqiptare, hëngra e piva me banorët e këtyre zonave, zura miq e shok në të cilin asnjëherë nuk i kam humbur lidhjet miqësit dhe respektin që ruaj me fantazi dhe sot. Materialet dhe puna ime kanë qënë dhe mbetet ora 5 e mëngjezit dhe në orë 21:30 të darkës. Libri ditari efektivi. Pastaj vazhdojnë të përgatitja ime dhe 24:30. Si në të sotmen ashtu e në të kaluarën. Kudo ku kam punua, kam lënë vend vetes dhe kam mendua që kur të ikuj, kur të mos jem ma në punë apo detyrë, njerëzit të më duan të më respektojnë, si që kam dashur dhe respektuar. Dhe kështu vazhdoj të bëj dhe sot, duke rritur dhe gjithë kontaktet me shokët e miqt e mi në dhe gjithë Shqipërinë. Kam dashur njerëzit pa paragjykime dhe pa syze partijake. I kam këshilluar e ndihmuar. Kam përfituar nga provoja e tyre, nga mençuria e tyre, nga qelëtërsia e tyre. Kur gabojnë efektivi, i shiloja, përpiqesha të tregoja rrugën e drejtë, që ishte më e mirë për ta, dhe kur nuk kam dëshku askënd, në asnjë kohë efektivi ishte pasqyra, ku unë shihja veten. Ku korrigjohesha e rregullohesha, ku mësova nga modelet më të mira që të përcjellja virtytet dhe vlerat për dje, për sot dhe për nesër. Pasqyra kur nuk e kam drejtuar nga të tjerët, por nga vetja. Kam lanë respekt dhe kam marë respekt. E këtë e shikoj edhe sot, pas 30 a më shumë vitesh, ku marë ftesë për takime nga miq e shok në të gjithë rrethet e vendit, nga ish ushtarak, ushtarë që kanë
4 dekada kanë mbaru ushtrin dhe ruin konsiderat dhe kërkojnë të më takojnë e të rrinë me mua. Takimet e tila kam bërë me shumë dëshire mal në Pogradec, Mokër, Prenjas, Përmbet, Sarand, Korç, Vlorë, Gjirokastër, etjere. Kam zhvillue takime me shokt e kolekt në të zilin kam punue në ushtri, si në Tiran, Prenjas, Pogradec. Dua të veqoj takimin me shkollë në mesme pedagogjike që kam bërë në rastin e 36 vjetorit dhe për aji në kujtim të luftës nacionale në Dibër. Me rastin e qlejimit Dibërs, në kujtim të vëmbrajis së luftës nacionalë qimtare, marja dhe dhenje dhe respekt në njëzve që kanë dhenë jetën për liri. Me nisjen e proceseve të ashtuquitore demokratike, e gjithka mori rrokullim dhe nisim mbretëria e vjedhjes organizu, në emër të kaosit dhe shkatrimit, me preteksin e shemis së gjithçkaje komuniste, me qëllim ishte grabitja e pasurisë kombëtare. Unë erdha në Tiranë dhe ishta s'nisa të punoj si shkisha punua gjithmonë me drejtësi dhe ndërshëmëri. Që në vitin 1998, hova iden dhe projektin e një gazete dhe një shoqate për Lurën, të cilan e bëra realitet më vonë dhe sot vazhdoj të kontriboj në mënyrë modeste për Lurën time dhe lurjanët e mi. Raportet e mia me Lurën janë raporte malli, dëshire për bukurit e saj, për livadet, rudinat, zalet, krojet, ujin e kullua, tëftot, shpelat, ujvarat, florën e harlisur dhe famën shumëllëshme. Kam pas dhe kam etje të shijoj nektarin e kulturës lurjane, traditat, zakonet, kararet edhe udhëlurës, që kanë mbajt gjallë Lurën në shekuj dhe kanë bërë lurjanët aq të afërt për njëri tjetrin dhe jo lurjanët. Lura është për mua dashuria më e madhe jetës, është i taku tek cili kam qef të kthehem gjithmonë si Eduseu pas brëdhëve të gjatë ku dua të kaloj çdo qisë të jetës ime. Për të bërë më të mundshme dashurinë time për Lurën si një urë nga mund të kaloj një vlerësim tjetër nga shteti dhe shoqëria për këtë perlë të Alpeve tona, ju ktheva me dëshirë për shkrimet të cilën janë aq të vjetra, sa unë vetë, sa vetë vitet jetësime që ku nisa të shkruaj e të lexoj dhe të kuptoj nga kjo botë. Kam shkruar që në një në hershme, por librin e pare kombotue tani para 7-8 vjetësh dhe ka qenë libri me titull Lura Perla Europës. Është një udhëtim në kohën luriane, në histori, mitologji, këngë dhe të saj, bukuri, dhimje dhe braktisje, resurseve dhe sfidave të thana e të shkruar nga njerëz të mëdhej që kanë kaluar nga Lura dhe kanë shkruar diçka për të. Gjumë të saj në kohë që nga koha e Qezarit, mbretëreshës Teuta, Skënderbeut e gjerë në kohën tonë. Kam botu e librin me poezi, Ujvarë shpirti, në 2016, ku një nga momentet më të bukra poetike për sëria kushte Lurës, por përveç saj kam poezi me tematik për herojt, bukurit e natyrës dhe të vendeve ku kam shkelur e punua, jetua, motive nga më të ndryshmet. Në librin me tregime pafajsi pranvere në 2017, kam me tregime temë sociale, qytetare, për dashurin, drejtsin, raportet e ndërlirkuar të shoqërisë që ndërtojnë vetëm bi interesin material. Një libër tjetër me poeme Ju falem ju o bukuri hynore, të cilës apo e kam botu po me motive breslanse, poetike për Lurën dhe trevaret të ndryshme të vendet, ku nxit reagimin shumë pozitiv dhe është pritur mirë nga lexuesit dhe kritika. Shumë mirë është pritur libri im me titull me ese, Viti Zero, ku me tematik të larmishme, nga zëri gre zërin dhe për qërë shqetsimin qytetarë për fatin e këti tranzicionit të trisht për plagët e viteve të mbrapsha të vitit 97, për shkatrimin e ushtrisë, për teorin e nivelit zero, për terapin shok,
që pas viteve dhe u kthye vendin ton në shkatrim rënim, pa bujqësi, pa vreshta, pa pemtari, pa ulishte, pa industri, pa fabrika uzina, të cilët të gjitha u shkatruan. Në librin tjetër një kandidat me heroj me fejton dhe pamflet shenjtoi disa nga dikurit më negative të shoqërisë shqiptare në tranzicion, duke dhënë gishtin në plagë të shoqërisë së kësaj kohe të pako. Gjatë kësaj kohe të ngarkuar me stres dhe emocione të forta pandemie, kam shkruar dhe botuar disa libra, si Gjokdoqi me të rol lirie, monografi, një libër me poema dhe librin 4 luftrat botërore dhe Shqipëria. Duke thënë se ka qenë një kohë stresi, ku njeriu më shumë se gjithçka ka pasur dhe ka nevojë të drejtohet kujtesës dhe shkrimit, si një mënyrë për të ikur vetë izolimit. Këto librat janë produkt e një pune të nisur para shumë kosh, por që finalizimin në këto muaj e pandemisë e patën. Sidomos libri 4 luftat botërore dhe Shqipëria, jo vetëm marrin shkas nga ngjajet e pandemisë, por bën një investigim të thellë kësaj pandemie, cilësinë unë e quaj lufta 4 botërore. Është një vishtrim ndryshe rreth historisë shqiptare, se cilën unë e veshtoj në rrafshin vertikal dhe përfshi dhe këtë luftën, luftat e tjera që lufta e ftoft, e cila unë e quaj lufta e tretë botërore. Dhe pandemia për disa ditë gjunjëzim botën, e cila e quaj lufta e katër botërore. Monografia kushtuhet Gjokdoqit dhe fakteve historike referohet. Këto libra janë pritur lexuesin nga qasje letrare, nga opinioni studius dhe kritika profesionale. Jam themelus i ditës lurës, që kam nisur maraton e saj për herë të dytë në çdo fund shtatori dhe do vazhdoj çdo vit në çdo ditën e fundit të shtatorit. Jam themelus i gazetës Lura dhe i shoqatës Lura Jon. Në vitin 2018, 13 korrik, ka fillu të botohet gazeta Lura dhe jam themelus i shoqasës Lura Jon dhe shoqata ka nisur rrugtimin e tyre drejt Lurës dhe vlerave të saj. Me gjithë vështësit kam nxjerrë dhe hedhur në qarkullim numrin e 9 të gazetës Lura, ku me shkrime të ndryshme fuksohet historia e përditshme luriane, resurset, sfidat, kontributit dhe vështësit. Shoqata kanë tentuar të sensibilizoj gjithë kapacitetet e lurane, intelektuale, njerëzore, traditat, zakonet, burimet e gjallë të historisë së përditshme për të dhënë në lëvizje mendimin mbar lurian dhe më gjerë për të ndryshua faqen Lurës dhe për të ngritur atë në lartësin e resurseve dhe bukurive që kanë dhuru natyra. Kam zhvelluar vepdari në përkujtim të figurës emblematike të Domnit Kollkaqorit, vepdari për gazetën Lura dhe shoqatën Lura, për ditën e Lurës. Si dhe pra i do të dreqëja një vetorin e gazetës Lura dhe shoqatës Lura. Këm bërë takime me shkollën pedagogjike me 30 qershor 2012, me rastin 36 vetorit të mbarimit të shkollës maturës dhe 30 qershor 2016, 20 vetorit të maturës shkollës pedagogjike në Azmir Ushiti. Këm bërë takime me shokët ushtarak, si me miq mokrar, ku kam punuar dhe klan gjurmë. Jam i ftuar nga dyherë në Pogradec, Prenjas dhe Mokër, 15.4.2015 dhe 15.27 nëntor 2019, nga kuadrët të gjithë shatrave dhe dejnë rrëth. Komorëzue me Intuglalt dhe biznesin Lurian, e Lurian, një konferencë shkencore, tekniko-operative për rrugën e Lurës, si një mundësi për afrimin dhe shpallimin e resurseve natyrore të Lurës gjatë vitit që shkoj. Për vitin 2020, festuem edhe organizuem ditën e Lurës, ditën e fundit shtatorit, por këtë vit shkoj dhe si që tash më kemi këthyre në tradit, do bavërdojnë në tradit, kemi organizu me datën 20-24 nëndorë videokonferencen për herën e poplit Gjokdoqi, 100 vjetorin e lindjes ti
dhe provojme librit tim kushtua herojt Gjokdoqit. Kemi bërë dhe konferencën për rrugën e Lurës. Së shpejti do botoj një libër monografik kushtua Dom Nikol Kaqorit, mbështetja financiare së bashku Bashkia Dibër dhe Fisi Kaqorri, si do të organizoj një sesion shkencor jubilar në form video konference apo drejt për drejt në vratësi të ekzistencës apo jo të kësaj pandemie kaq agresive dhe tinzare. Pasionet e mia që ju thash ka qenë libri ditari efektivi, po kam dhe disa pasionet të tia për sportin. Një pasion ky i rinisë e hershme, që ka shoqru deri tani në këtë mosh të jetës ku jam. Parave pas shkollimit ushtarak, si dhe në kohën e ushtrimit të detyrës, të detyrat e mia, si ushtarak, kam marrë pjesë në ekipin e alpinizmit, në ekipin e notit dhe të atletikës. Me alpinizin inkuadrua në ekipin e partizanit, jam gjitur në majtë të korabit, jezercës, dajtit, tomorit, kam pas trajnera zemhykën. Në not jam ushtruar me gatë e notës në përbëjt ekipit partizanit në Shëngjin, Durrës, Vlorë, Sarandë me trajner Petrit Sacin. Kam marrë pjesë në veçmime kombëtare në not Bretkos. Në atletik kam pas trajner Lin Shllakun, kam fituar vendet të parë në shkallë republike për gjithë ushtrinë shqiptare dhe në garën e 11 km. Jam dekuruar me këto medalje dhe dekuratë. Ylli Kuq, Flamuri, ushtarak shembullor, distinktivi ushtarak shembullor, medalje shërbimi, medalje mirënjohje dhe medalje karriere. Gjatë vitit 2021 do organizojmë disa vendarje të rëndësishme, siç është libri kushtu Dom Nikol Kaqorit, në përkujtim të jetës së tij, ditës Lurës, është për vjetori, 105 vjetori i masakrës Nepsës dhe 100 vjetori i luftës së Lanlurës. Që të gjithë këto duan fonde dhe mbështetje, pasi një njeri i vetëm, sa do pasion dhe bullet të ketë, nuk mund të bëjë gjithçka. Prandaj ftoj biznesmenin lurian, intelektualet dhe jo lurianët të mbështesin për realizimin e këtyre projekteve, të jemi të gjithë bashkë në unison për Lurën tonë, se i cili sipas mundësisë të bëjë që nëna jonë e madhe të ringjallet dhe Lura të kthehet në distancionin e saj turistik dhe historik. Ju falenderoj të gjithëve, ju dua shumë. Zoti ju ruaj nga çdo e keqe dhe ju hap të gjithë rrugët e jetës. I juaj Gzim Loka. Një përshëndetje do të bëj të fundit për tre moderatorët, Flora Petraqin dhe Blertën, dhe me kamerë Allaman Sulën. Faleminderit, faleminderit, që latë kohën tuaj dhe u morët me këtë aktivitet. Duka gjenë hata, edhe ky, shnetin e parë da qenë për Gjokën Malajn, se Gjokë Malaj prënoj i këtë lokali. Miku jonë. Shneti i dytë, të beri shneti i dytë, për gjithë lurasit, ku do që janë, si brenan lurë, si në Tiranë, Durrës dhe në diasporë, të kenë jetë të gjatë lumturinë familje. Dhe të nabashkoj uniteti, mirësia dhe të vendosë se i cilin nga ne, nga një gurë, në Lurën tonë. U thëmë një biznesmenëve gjithë, ju gjithë pare të që nga shpjeju. Se e cilin nga biznesmen të Lurian duhet dhe japë një kontribut. Dhe pensionisti dhe në 100.000 lek për muzeumin e Lurës, për shpinë e kulturës Lurës, për një monitor. Gjdo Lurës. U garanë do mani jazë e Lala një shokojimi e të jetë. Lala s'ka që të bëjë gjithë Lurës e me 500 Lala. Kaloj ju Lala e bani ju. Po, se i cili, nëse jetë nga një lek, mund të bëhen 10 lek. Me dhe lek.
vitin e kaluar janë ba gjithë dhe pda i kemi pas rrugës lorës videokonferencë Kemi pas përvetojnë e gazetës lurë shoqatës ditën e lurës dhe vendari për gjok doqë Po të ishin mbledhë gjithë nga një edhe vendaria do të dilte më e mirë dhe më e bukur Nuk ka që të bëja saliu për shumë kash Jam mirë njës këta që kanë një mojtë gjithë të luras U kanë thani njëherë dhe u them përse Një lek në gazet, janë gjithë në gazet Ska përse në thanë asin Ka hekët 5, 10, 10 i kam shumë Kotat të din janë 10 dhe 5 Ku se kanë hekët tjerë Kam vendosë e poshtë kash Kam dhe një 4-5 veta që i kam vendosë Më kanë marë numërin e gjëra I kam vendosë Shneti të jetë i ujtë gjithëve. Shneti të jetë e kam unë, nuk kam net në lurë, kam rrëth 50 që largohë. Për miq e shokë që kam, nga cepi jugorë Gjirokastra, në Pukë, Shkodër, kam në një poemë cep në cep të e Shqiptarë. Dhe miqve të mi që kam dhe në diasporë, që nga Amerika gjithë, të kenë shnet, lumëturi, familje. Po të shikoni ju, kur bëjni hedhë në Facebook, ka dhe gra që nga firje e gjë, po mu më njojnë dhe bëjnë në Facebook. Nuk janë gjithë luras. Shokët e ati, për shembul, mund të bëjnë mungu, shokët të bëjnë. Prit, po kam dhe në Thierë, kam dhe Gjirokastër, kam dhe Sarandë. Kjo lull ma është dhanë të adish në mokër në vitin 80 qeshorë, nga një bari. Këtë ma është dhanë në Korsh, këtë në Gjirokastër dhe mungon e një lull tjetër. Kjo është kutia a Tarabosh që ka qenë në vitet 80 e ka marrë, Tarabosh. Edhe një kuti më kanë dhuruar nga Sojniku, djali i Nezir Qoses, veteran, Tos Qosja. Material. Unë kam një mjete së telegrafin e 72-shit, 80-90, në së gaps. Kam një cop letër, kam konë pas korrespondencë në 79, 80, 90, një cop letër. Duke kërku e tani se smi gjojnë shpi, se kam shumë materiale, Kam gjithë atë kuponën që paguja, kam qenë me pagesë në periodike, ku ishëm në akademi, 1820, këta që e majmë. Shnetin e kërësor, ta një masaj për dukën që e kemi dhe banë gjithë. Se duhet t'i marrë unë këto, gjitha dhe pas të qëllim që. Këte kam për Tomën, se Toma është jardhë, në lokali këtyre e kam takur, ka qori. Për të korrespondentë se kemi maje ne gjatë gjithë kohës, që para 2017 së duke, shumë, 2000 lirë. Kemi thënë dhe të dalin për imdi kahve Toma, dhe kure ka pak shumë matë atjesës. Ka qërë të këzosh, ka qërë. Rësh me gjithë familje lumëturi dhe si drejtor financier, administrator i gazetës Lura dhe shoqatës Lura. Si antarë, se ne quenë si matë shpijës, në tre. Që ne imi antarë dhe të dojtë. Edhe kjo është i vjetër, po u shpotë. Se në kjo është i 22, 2018. Ja, themelus edhe e. A është themelus, po u shpotë një përgjët. Po të po në kje pra. Pastritin, këtë suksese, marësi. Edhe astrit, jo vetëm me lafe ma, dhe me punë. Edhe qikë dhe e prasë. Edhe qikë dhe e prasë. E vastit të një gjanë, nëse të bje ekonomia me 100.000 lekë vit, jam dohëndë të japonë hundë vitit ka 10.000 dhe
Mikro bëni 120.000 për nga punës. Nëse të bije ekonomia, gjithë tine bezitene, të dhe mund. Nëse, unë e kam thënë në vebdajin, dhe të hedhë në YouTube, në me 21 shkurt, 2017. Biznesi i math, në vit, këto mos të administroj, pare këzim. 100.000, i vogli 50.000. Hajdin të ranë ju. Zë. Tani da qem për dajnë tim se e kam ma afrë mami da qem në fund këty ta liun të rësh sukses e marsi për të përgatim gëm dhe të mja pasi e marsi në familje ka qëat do të vazhdoj për atë Aliun, Aliu të kështë pasish, unë nuk e di se ku Aliu, sa e del, me kaluen nga babruja, është qendën Tiranës, pa marrë nuk e. Unë këte që i respekt, se unë kam diqka, po të duesh me respektu e prim dhe gjë, një thes me ila që ja heqë respekt. Unë, në ato njerës që kam drejtu e, kam kultivu e respektin për njerëzit, kryesh respekt, po e respektove. Unë ku dhe për shemëm nuk keni ne asë një ju, që të rrinë 6 betore gjithës para njerëzve, unë që i pasyur tani, ju si një këto, edhe ato që më shuhim bëtanë pasyur, unë i për një palë pasyur. Gabim nuk bëjmë me dashje, pa dashje, mund bëjmë gabim, pa me dashje. Dje një gjëmë, edhe këto si të karrikja dhe njeri ju. Si që do lëjmë ka rriket tungë, dhe këto që në detyrat larta, biznes, të talent i ditë ka rriket. Ne kur hikim në sonde, talent të rriket tungë, do të bëndëve si cilin nga ne. Ashtë, këto e nuk mund të bëjmë vetën, pik, se s'kam mundësi ekonomike, se kërë organizohet, është 105 vjetori masakrës Nepsës, martit e Nepsës. Është për vjetori gazetës, është dita e Lurës dhe është 100 vjetori, se mbumë asë njerë, i betes lanë Lurës, pjesë marja Lurës. Po të këni pa mirë, a do Ramana Shiku, Lurës në nga ka kutë gjithë, nëse këni gjuhë vetëm, a do rëma shukur gjithë. A do të bëjnë Lurësit, e betene lanë Lurës e fotë me luftën e Vlorës. Aja ka rëso. Vibra dhe Lura, banka, është mirë që në bëjnë një 10 minutë, ose në Tirana, asa atje e atë, me të vjetër. Tja kushtën 2 late. Unë nuk am hedhë që në 2018 për këto të masakës që kam folë shumë, se të esflas ma, e mbyllë. Të Nepsës. Ka shumë emra, nuk dalin gjithë emra. U kam thënë ama ta kali se gjithë atine nxirrni emra, ti shtojmë. Po të krejnë edhe, ti bëjnë një qepë tërë, ti fusin dhe në emra, kse këzisën fare, nuk dalë. Një plak, gjithë të Luras, një plak, bashkia e asaj, i bënje ati bust prej guri me skulptor. Një plak du të keshë, sa më shumë të ketë lapidare Lura, të ketë heroj dhe i, ka më shumë kur të vindë huj dhe i shikajnë. Lurë nuk ka një muzeum me pa luftar, s'ka një. Dhe këtu më përshemull këtu se da të gjenë vetjerë, se këtë i heqim ka lapsusën, gjitha, dhe i shkejtë e pratë. Duhet... Prit, por një kontribut duhet me dhe. Edhe YouTube i do pare, të dishti, ku i hedhe unë, se ku të zekë dhe në shumë. Ne i bëjmë tani është bruto. Ati edhe shkejtë 2 ditë, 3 ditë, unë rrime të që pyte. Mirë se keni ardhë, lumë të ri, ta kalim bukur. Tani kush duhe me e marë, si... Tani, gjëgjë, Kadriu, se që Kadriu? Kadriu është bashk autor, tani këtë në kërëve të venit, që më përqyrë. Me, ta që e pra, për... Jo, hashta le, unë se Kadriu, Kadriu shnet të kesh, marësi. Kadriu, në hajde. Ashtë në vërëtari parë, për të qanë, faktikisht, të shkruve me letra, po këto në veprime jenë të parë të dy, unë jam antari thjesht i shoqatës, jam antari. Dhe gjëtë në, vullën po të lënë dhe ty. Vullën ma të këtë marë, ku jo gjok mala.
Do vish o gjoka ja. Men ana bani shpesh. Për nërë më e kam quet në fillim për ty gjok malën. Par ma bukur shvapritje malështore që nga hyrja, sa mos bëmara këthan për ato një burë dhe tjo, njërës të njërë shumë. Zjarri mu, me këtë zjarri më ke e këna qëfare, se unë fash po s'ke zjarri nuk më këtë se... Me të mirja gjok malaj. E shpi shtruar me sofra. Gjoka mori, i zoti, e si ma ka lëni, dhe? A tëre, me të dhe nishtë në gjoka për ty ti. Hajde një eshtë, shneti i gjok malës. Shneti i gjok malës. Shneti i gjok malës, dhe. Ku të shëtë nodhen, të jure shëndet, fatë e marësi i familjet. Inshallah një vit i marë për gjithë. Shëndetin e dyte kam për Skënder Farkën në Tiranë. Është njëri më fisnik në ato që ka vlesu gjithë aktivitetet e shoqatës Lura. Një rojë shërimi të shpejtë, sepse munges për asyush në tësore nuk paraqitet në këte eveniment. Shëndetin e tretë dhe njërë për gjithë ju pjesë marësit këtu. Inshallah më lidhen vetëm për të mira në gëzime. Zotë ju dhashtë marën e të mirën në familje të uja, ku të qofshin? I banë firma ato. Të kesh në daj, fatë e masin familje. Inshallah këto, gjithë këto mune sakrifisë që ba për të nxirë në pa gjithë vlerët e lurës, sepse kur përmejnë lurën duhet qërëmi në kam, jo të rrimë, sepse na duket një diçka e veçanë për historinë e rallë që disponon grajina jonë, edhe ti e një ndër njëzë që banë shumë sakrifisa për të nxirë gjithë mune vlerët e rallët lurës. Të kesh të netë e masin familje. Inshallah ish për blezotin të mirën, në fëmijë edhe në qakje për zemë. O këshorë, gjë o këshorë për e. Ne këzuhe me gjithë. Gëzimet mirat këtë, gëzim loka që nam lodhin në këta eveniment, por nuk mund të rrim pa tonë disa fjalë për kontributin në gëzimit, vërimtarin në gëzimit që ka dhonë në këto 5 vjetë shoqate. Unë jam një ndër ndjekësit e parë të gëzimit, që ishtë në ditë në themelimit shoqatës, ka kontribuar me të gjitha mënirat dhe format që ati mund të bëjnë njëri. Ka sakrifikuar dhe në fundë, shtu që unë mendoj që gëzimi fute një ndër figurat që ka kontribuar në maksimum me kontributet e veta, me kontributet të pakta të biznesmenëve të Lurës, po ka bërë diçka që në Lurë nuk mendoj se do bësh pa 5, 10, 15 vjetë. Shtu që shnetë në bërësit të gëzimi, juroj që të shkruj dhe të flasë më shumë për Lurën, por edhe ne duhet me ndojnë që të atimojmë, të kontribojmë sa më shumë. Të shi gje rastin që në këtë... Kam kërëtësin që në këtë takim që ka organizuar miku jonë i përbashkë këtë Gëzim Loka, Botus, kërëdaktor, kërëtar shoqate, brevimtar i shuar i Lurës, autor librash, ta përshëndes dhe t'i uroj punë të mbarë dhe suksese i jetë të gjatë. Dhe të ngrejmë një shëndet para se të vazhdojmë mëtej për Zoti Gëzim Loka. Gëzim Loka, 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 Unë dhej të ashtim me thonë të drejtën, nuk njo ndo një person tjetër, unë njo shumë Lurian, njo, dhe me thonë, edhe këtu në këta ambjent pofurisë e shumicë në njo, që të ketë punuar më me pasion, më me këmgullje, më me bullet, më me dashuri se sa Gëzim Loka për Lurën. Dhe këte e thëmë me sinceritet. Kam punu shumë për Lurën dhe nuk duhet përmenë emra dhe nuk duhet bëj rivalitete,
por ky pasioni që ky person ka për lurën nuk e ka asnjë tjetër. Prandaj unë them që të gjithë së bashku ne, ju në drejtimin tuaj, unë në drejtimin tim, ta përkrahim dhe ta ndihmojmë që të dalë ballë kësaj pune të madhe që ka nisë për lurën dhe për Dibrën dhe për Shqiptari. Tashi lura, me folë për lurën është mund të fillosh sot e mund të mbarosh mas 3 vjetësh, po të kesh kohën e duhur, sepse është lura e Dominikon Kaçorit, e Gjokdoqit, e ikonave të luftës të punës, e një bukurie të pa shembull, veni ku ka shku gjesh fishta e të tjerë, por gjithë problemi për mendimin tim është që lurës japim një mbështetje, dhe strumbullari kësaj mbështetje dhe të jetë Gzim Loka, promovus i kësaj nisme të madhe që ka marrë. Edhe një shëndeti ti, edhe shëndeti i Gjok Malajt, miku tonë të madhë, i cili da ka, ki e kështë ndërmen të bëje këtë gjë, pa i na nëziti që da bëjmë këtu në të ambient ka shmës. Shëtë të mirë të kene. Shëtë të këtë. Men nuk zepe një. Është edhe 105 vjetori i dekjes dhe 100 gjërë. Është mirë në bërë shumë libra, po figura ati nuk ka nda ka bërë si punë historie. Që dalje figura ati duhet bërë një libra letrarë. Dominikon Kaçor. Fisit Kaçorë i bje prezisia me madhe. Të lapë një kontribut. Të japë një kontribut. Për të sa kanë mundësi, gjithë fisit, një 50.000, një 20.000, një 30.000, bashkohet. Libri, dhe më hanë që të bëjt libri, nuk dhe nësë me 200.000, 300.000, 1.000.000. Ai libër që pyet, shkoj pyesi, më jo më, shkoj pyesi sa ka shkoj këtë libër. A ka letër të mirë? Cilësia është e mirë, me ka pak trash. Më thonë më banë atë forë. Me ba të jeshtë. Unë e di, shko, pyt një dodën, ju thuj, sa ka dhangë zemi. Edhe sa ka unë me faturë, edhe aktivitetin që ka banë me faturë. Unë do punoj vullnetarisht, unë nuk shtyp të dini i vlurë si gjithë, unë e japë me shtyp dhe gazetën, 60-70.000 lek, 80.000 shko gazetave të meshtu. Po të dhanë nga pak gjithë, bajt dhe mda i. Nga pak, jo një njeri u të bjeshëm. Betëm këte kam, unë për këtë vit i kam hedhë gjithë që kemi me da, unë dy gjëra dhe i bejdeve, të janë si mi bëjtë, për të shkua shkaj, unë po s'ka mundësi me da. Gëzimi dyre vetëm shëndet, mbarësi, në punë, në gjithë angazhimet që ka marrë për lurën, me gjithë organizimet, me gjithë prokupit që bënë, dhe i tani ka qenë sukseshëm, me gjithë vërejtet, po vërejtet i bëjmë vetëm mirë, shu që i kemi dhënë sa propozimet, sa mendime, ka për të reguluar në gjithë vogël, po përgjithësisht është me kontributë të kërë zakonshme. Bravo qoftë, edhe jurojmë shëndet. Ju nëse një bërë reklama në shtetë, të një. Shtetin e dytë, një shtetë tjetët veçan do të ngrej për birin e lurës, pas më muratin, ministri i parë. I nga lura, një kërnëri për lurën, për ku lurën, për muratin e ku lurës, i cili lartësoj figurën e ti vetëm e të sëti dhe sot.
kam ushtë 80 vjet, jurem mosin familje të dhe shrit mbarë. Nësë atë kërën ishte tjetër për një shokun tim shkollës, nëse ja deta. Arritin në institucionet e lartët, Ministrisë Financës dhe Zënës Ministrë, me kontributin e ti modest, është regulluar dhe rruga edhe monumenti i qendrës Lurës. Edhe ati një figurë shumë e pasër, që e kanë të regu me vlerët e tyre, pasëtin në punë. Në edhe tjetë dhe një rëbërgjit Lurës i dhe tjerë, ku të shëtion, që të shëtion, kemë në edhe mërësin familjet Lurës. Thanks for. Kontributin që ke bo për Lurën, për ta vun pa bukurit, historin, aktivitet. Gjithashtu të urojmë edhe 100 vjetë të tjera jetë për Lurën, për nërsh pa pushim. Edhe ne tjerë do të mushim me edhe ca biznesmenë që i derdhin me i lekë që së gdhenden, do të themi që së kushtoj gjome edhe në 50.000 lekë, 100.000 lekë. Edhe ne në i lekë të vokën të e, po pra për biznesin të sënë. Fizika kemi liber, ja panaj... Edhe të urej gjithat mirat, shnet i uj edhe 100 për Lurën. Nga, të bërë. Përgjohet.